să ești bărbân jazz. Drinkele homerena, yeah. Hantier e un china. Jum e șose, si djersite, yeah. Ma umve që lypi punën në punën sot më ik mu pa yeah. Malqojnë mjek rrëdhe pse më që kërcasin në të në coka ke mos ke dal me prite dera në naime vlake mos ke dal me prite dera në naime vlake Më prit mu atë dera Moje miranane A për mu nuk vjen pran vera Më kan shtina psane A për mu nuk vjen pran vera Më kan shtina psane Për djali A mos shane mjerana Sonde ty për djali Vjen prane vera Vjen prane vera Kongës me jani Se Nuk jam arin Trimit jetën Plagët e një rise Nuk jam arin primit jetën Plagët e një rise Mirë më roma gjithve, mirë se erdhët edhe në një prall me Tupan Mirë më roma botrin të rashiti Shihete, më ka vizatë u këto Bitonia Mirë se erdhët, për hajë ju koftë Ramazoni. Mirë më roma, gjithë juve cilë tjeni me Ramazan, ju dëshërë një iftar të kanëshëm cilin sapo e keni kry, edhe një agjerim sa më të letë në ditët në vazhdim. Sonte kom një mesafire specialit cilin e kum lutë, luti luti në nabijen është një kongë, po e kum lutë me mujtë të tonë, o hajde bre, a më ka marri natë, a shka se di, po është mretnesha e muzikës. Ta shpësa është mretnesha muzikës, mu sëm ka qitë kajde, po gjatë bisedave me ta, më tha që ma ka marrë dishka i natin, ka ardhë me sakicën krasonte, e sakicën e kemi lonë të dira, nuk pranum. Është bylbyli, ma omla, e muzikës Shqipe, cila dhe do të bënë promovimin e një kongët bukër që ka bom me Goldogen, Shuete Beluli! Edhe e kom ditë që s'ko marrë shvetja, që ma ka quqi kene vetë. Që që shkjesh? Mirë se erë, dhe. Mirë se erë, gjitha. Ullu, e kem një sponsor që s'na le me hek keq tash masiftarit, Laçin. Pije është uj i gazun që del pitokave Turqis, tu infinit shëpëkyj. Bje është me
shije të limonit me shije të ndryshme. Apo do me... Me çka është kjo? Me shek. Apo do me sheka me limon? Apo do dy jatë? Kanë thënë një hoqë, sa do mi shë pasull për dorë, ka mi shë lakna, ka dhe vëlla me si doj. Me si doj. Aloj. Si faj shëhet që t'u knu, për gjithë kone t'u i knu gjithë kuj, edhe t'tire t'fyti. Po t'u va, ja, se me t'jeshe. Vishme si përzi, se mas nisë janin në zetin. Jo, më si qelë dyja, se po na i nore, s'ko nevoj. Atë më s'kida. Që edhe gotën t'a, bitonja, urnëni, shërbehuni, që? Shëhet mirë se erdha. Mirë se gjitha, valon. Po është në zëpë që ma ki morri natin. Ju mërë sa ku morri nati, kur t'ka thonë. Në zëtë buna be. Ko me së më shtibre me full. E pëse se më vishë në emision të tërsh, hajde sot, hajde sot, hajde njës. Po në vinë emision, po, kur të vinë emision du të me pasë, për shka me ardhë. Po. Në kalëzu di qka, se tash, kur të vinë njerës dhe të këshyri në qka po kalëzoj, për qka ku më ardhë. Qa jo konë arsyja, pëse të ishtë ajo valon, hajtë se vi masane, tash kur të bëj kongë në revi. Më ardhë, bre, dhe vetë për qefë një i më ardhë, mësafirë? Po, bre, për qefë vi, mësafirë, kur jetur... Për me t'tje. Ta kësha pas djallin të rritën, për më martut, kësha t'tjirë ndarësëm, edhe pësë sëmë këtë t'tjirë. Oshtë të vërtet që s'të kom t'tjirë, edhe ty edhe plot t'tjirë bashkëpuntorë, po t'i shko në aje vend diqka profesional, që ka t'baj me profesionin, me shoqnin, me bashkëpuntorë, pa tjetër se i shekon edhe t'ji. Po ma tje përka qenë rrethi familjar, edhe thëj ke lulli këqërë shtëret, thëj ke te që tu kemi ardhë, me bot ashtë tja, di që shjarë që shoshtë murje tullat, me bot thëj ke me hegë veç një tullë i shko në kretë, edhe nga o darsë një bot dy darsë, mama në tej, se si kishë në zonjë. Sinan Hoxha në ka pastirë kretëve, që shtu një darsë në veç me konktare, me artista, me... Oshtë të vërtet, une nuk kom dasht me bo... Senet i kire, enet i kire? Jo, nuk është për ato. Se që ki lonë për pare? Jo, bala se kom lonë se... Vecë që ato pare bakshishë që ki qitë një, se se ketë... Mi pas nëjtë. Po, edhe i darë se mi pas bo? Jo, a di që shokonë se kemi mendu edhe na mi bo dy darësma. Kër ishë puna e darësmes, edhe në moment, thash, na kemi qef mi bo dy, se mi përpshi, me thë një lake, krejtë që ka kemë po... Ma ka mërë benja që njerëzit e kështë një vetin keqë, se me njerë e kështë ishë bo klasifikimi misafirëve. Po dhe, që njëve plakave në ka qitë me pleqë... Po, njëve s'na ka thira aty ko ka shërëqnin, kështu që për mu kanë qenë krejtë misafirët e njëjtë, qata që i kom thirë, qata e në konë barabartë, po kur të bojmë nëjë nëjë tjetër kismet, ki mu konë? Jo, më më pas thirë, dhunë pare, nuk të kisha marë, se ti ku me të thirë të ndarë, se ti du Isha artë pa parë, valoj. Vaj e di, valoj, valon, po. Shnasht i shala, boj. Qyshpinin vetën kërje pjese medjave gjithmonë, përveç, vanë se me qkru veç për kongë, për kështu ju interesën tash medjave gjithmonë për jetën private. Nuk e di, kjo nuk u konë për para, po tash nuk e di, nashtë adhe shto përtalet jenë bo shumë në mod, me shkru, ma te për nashtë adhe prej publikut që ka kureshtje me ditë për kongëtarë, përveç kongës dojnë me ditë dhe jetën private, po ka njëherë ndoshta dhe po të prohet privatsia e jonë, po tash s'po kemi shka me bo dhe na, po mundomi maksimum murujt në atë aspekt, po... Njerë do mi qitë dhe na i fotografi me thonë nalë që edhe unë nuk naqa, po shka e në rjetët sociale, këta që ato pishpizohin, po... Nashta, po mundon a gjithmonë mi ikë gjonave private, po ma të e për qka kanë të bëjnë me punën, me postu një fotografia, një klepa, një diqka, për ndryshe, po derë ka njëherë nëjë fotografi, nëjë nejë, dikone dhe me njëherë për mërë. Pilë të janë gjesin vekë. Po janë gjesin, për qa me bërë. Me njënin djallë, me dalë fotografi, me thonë, qërë rushin në nësa diqka, adi ose urime, pilë artikull, shreti nuk po fëllë keme djallin qëtë. Po, ose njëherë një fotografi, isha me djallin e vogël, edhe me lullin. Edhe unë isha mrapa, lullin me djallin e vogël për para, djalli vogël vozitke, edhe nuk u po kush është u vozit edhe kanë kujtu që është djali me nusë edhe thanë që shëritën e pas kanë qitë për masë me njerë. Me në gjithë se përësin këtë sa. Mjerë, du të ndërpërësin pak masë që është fillimi misionit për të shku me një pikë të muajt, pas taj du të lasim për të tjera. Eftojmë në skenë gullën.
mirë mbrëma, të rëllavit, a e një mirë e që... A ke i beqik të herën e kalu me të rëllavit? Ja që ke kona më e ndru të rëllavit, ta e që e bolja. Valen a e një mirë e që shpë kalën e... Gull, mirë se herë dhe që shë e... O, mirë mbrëma... Mirë mbrëma, gull, mirë, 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 falem dhe... Pasha, babën te, me mujtë, më bo gjelet, në të veni shabu, pasha... Babën te, ma... Se pregu... Tërëllavit, mu ka bo marak me zonërit a urën edhe këtë rihonën bionësil, pa u konë gjallet tërëllavit bati, o vea ka një një së një zonëve, gjallet shërët e belulli dhe të më konë për me. O gullë. E që, vele që për kaloni, hajni mirë. Mirë, se u knaqëm që tu. Tu, pasha, vabën tem edhe na u knaqëm në për e fushota, në për e qësifare sene organizime, tashtë edhe shqyqër ka qëllu Ramazan, e fushota para zgjellore, se pedim që tashtë e zgjedhjet. O, këtë ne qëmë të ongërë, se kërgjoja në preftara. Po hojmë hurme, pasha, babën dhe këtë hurme, të të njësë për mdo këtë ka prunë kësot pa pare. Po hojmë, qëka së pasë, se në afrimi, Ramadoni, shëfkete, tjerë këta, pëtën? Po. Jena shëqërus e ngusht ka dherën veselit në përfushatat të rëllavitës. E, bile, dëllëm qështë, shkume në mitë të rëllavitës. Mitë të rëllavitës atje, ka dherën shumë pëdëshin mitë të rëllavitës, pasha, babën temë. Po e mitëravicës është? Po dhe tërë, a më shumë pëdëshin atje, edhe shku mitëravicës, ishin mletë kaj gjinja dy, shkaj nurt mitëravicës të rëllavicat. Qaq që me dëshin gjinja edhe shkitu mletën aton të bërtit kadere veseli, kadere veseli. Të është, he, kadere e maj furën din, këso dhe shkit pa dojnë të rëllavicë. Kur pesho hëpë u hypë në hekra se thasë pëmë shofin, të i bërtit, oj, të rëllavicës, dërëp se pa bjen veshë, Ronuj të rëllavit. Pasha, babën tërë. Në tëpë, kër kanë bërtit dë, o, ro, kadiria, ro, kadiria. Ramush i tha, o, beleje, se le ta morin ujë që atër. Të rëllavit veç këna këty, unë e afrimi Ramadoni. O, pa që posh në ujë. Në zërëm kadirin të përpjet. Thash, kadiri, a dë bërë ti ta penol të thash, mos hëpa që nënë. Tha qka se s'pët një mirë të rëllavit se atë turin dëgjimurë më kanë shërdhu gjinja të ingu e një ta mirë. Tha shë një mirë tash, a e mirë. Tha mirë, mirë për mdo këto këthjela. O këthjel të rëllavit, tha faliminer që ma këni pështu jetën të rëllavit. Tha shta më buna na përtyjën atë të rëllavit. Tha jo, tha kalal me shpak. Tha e keni ka një dëshirë me ja plëcu për se cilin që ma këni pështu jetën. Tha shë jam të rëllavit për mu s'ka nevojë. Tha e lëpe një dëshirë. Tha shë, okej, të rëllavit, tha shë, une nuk pëdu kërgjë tjetër vesh një 20 ton orit të repë që s'mi epë se pelivdojnë shumë për me hongër. Edhe, tha, okej, të rëllavit të bo. Ramadonit, tha, ty qka pëdën? Tha, ja une kërgjë nuk du. Tha, mu më ble vesh një këllic të invalidave me valëndë. Tha, për kënë e ki, tha, për vete të rëllavit. Tha, po ty s'pas ke nevoj mëre për këllit? Tha, të rëllavis kër ta morin veç, baba jem të shpia që ta këm pështu jetën, kam mbo për këllit. Pasha, babën tempo, edhe e shru të ma ty, nej, tha, mo, shku ma ty, të rëllavis para mene, unë e të e vëzit kërë në kadere veselit. Në përmidës Prishtinës e në fushat, për do të mosin në ato këtonë, me des Prishtinës, veç kër ka dollë një pëllizin semafora, stop, e në ola në atë vend. Tha, kujnë nis, tha shë, që të këna dollë më shëtit, pak, tha, pse hinë në të kuqën të rëllavit, a në të kuqën, dhe se po shvesh pak, zzt, gjomi për mas tash, e mirë vesh me shefin, kërë ka po kadrin. Se e zëtëri kadrin, a një mirë, qësh për kalani, tha, për pse për gudni për hinë në të kuqën, tha, qësh veç ka për të ndërësëm, e ty a hinë të kuqën asim, a dhe në gjejnë e për gudë të rëllavit, o prej për lujtë i ketë. Tha, në falë zëtëri kadrin, në falë në se, tha, unë e për të mirën e ju e kom. Tha, për që tha zëtëri kadrë, tha, me bu me qëllu në e varë të rëllonja, në e varë të rëllavise, që si dhe në regullat e komunikacionit, e hinë gjelë për të në jafkut juve të naton, tha, qka me bu në ati të rëllavit? Në ato, unë e heca, se ngova me shumë të rëllavit, hecëm, edhe të shku të naton të rëllavis, e kërëtë më që shto ditë në fushata, në shumë, me kadrin, me hashimin, me këta, para me në të rëllavis të shku në të atër, me këshyre dhe shfaqet baletit. Me hashim faqin, me presidentin. Shku ma të, ajton ditën këta të lëtë të rëllavis të rrët s'ka pit kejt.
se kena i në teatr, ai Hashimi ke me gru, one me gru, ai Kadria me gru, ket... Se me gru, që se i martuna, Pa ja, be të rëllavis pa frimi, Ramadani, Shefketi, këta mu kam bo, si grom mu kam bo. Pa, që të shpirë, kur vetë së mlojnë kërkon. Edhe shkum të rëllavis në teatr, e nëm si kena hi, ka shuk dëritat, Po këshyrëmi, e ke zonë Hashimin gjumit të rëllavit. Të nditën e përfëshata i lëthi këpët, gryja vetë e preke zoja për e shtetit. E preke, i të snike të rëllavit, i shlodhë i shdeket. E lënjë 20 minuta, veç kratke, veç kër i këmë bërtita se grustash, qoje të rëllavit, qoje ses, e ka qu. Tha Hashim, Ta qu të rëllavisa peshe këto qika do mi rogë gërë që vesh në mojët gisht të vjen të hisë mas me ta prish gjumin të rëllavis. Që se parisane të rëllavis? Okej, okay, une do me dhonë jëmë të mori me fushata me shumë, me kadrine me këta. Gjithë shka është në gjendje gadishmërie. Do me thonë me 11 qërëshur, ja, ka me fitu kadria Jaramushi. Inshallah. Hajde, notën e mirë e shihemi pas pas. Apo thirrin fushata? Mati s'kam shku në fushat. Pse? S'pë di ku i mja prisha, ku i mja ndreqa, pse? E jo, ku i mja prish, ku i mja ndreq, po... Nuk e di ma ndej, po keq kuptuat, nështë ta mendojnë që jo është me qatë parti, jo se me qatë parti, kështo... E ti përdo mu kohë mirë me tonë? Me tonë. Atë kujtojtë 2014, na dule me pikofu, në ti e bom një fotografi, isha kandidat për deputet, e qita fotografin, tash edhe shvete e belullje për kra numen që në një. Kërëm ka thirë në telefon, ta heke parë, zotin. Një upe zdi sa vota. Ja, sështë e vërtet. Po s'ka nevoj me anu të asë një parti, se artisti është i popullit, nuk është i partis. Po do, po dohën. Po janë të tash, se cili ka mendimet e veta, qëllimet e veta. Gjabi o hi në kërë, zuzi o hi në kërë. Po, e di, po... Nuk e di, nuk është letë në politikë më kanë. Mendoj këtë që... Të dëmëton? Artistin sigurisht që po. Po, së di. Veteran e luftës e? Jo. Se? Së janë veteran e luftës. Zagonisht, ushtria shlimtare Kosovës, kur kanë marrat qefin matë madhin me luftu kështu, të ishin prej muzikës, prej kongve një inspiru. Ta është prej kongve të... U që këjatë paska i e Ai Vladit, prej kongve të Ilir Shaqiojt, kongve të juja. Oshtë të vërtit që... Në fund dule në veç Ilir Shaqiojt, veteran edhe kusho, Violet Kukaj, Arifi. Valon tash për luft, se cili ka kontribu, aqë sa ka pas mundësi. Edhe na, ma atë formën tonë, ma atë mënyrën tonë, kemi kontribu. Shqyqër zotit që tash mirë jemi... Letë janë dikush tjetër letë merë, ta manë që duhet me marë. A je knaqën me situatën Kosova, drejten kalzon? Jo, valas janë e knaqën, tash. S'po thamë që janë pesimiste për situatën Kosovës, po dhe nuk e di, ka njëherë thamë, nashta është një farë kohë që veç shkon të rekny, adi nashta dikur nalët edhe... Rrata dyllë. Po, edhe kështu që nashta edhe na duhet pak me pas durim, po... Ka një edhe durimi po sosët. E ardhëmja? Vesh po shohet? Nuk e di. Së për të maltretoj ma shumë, se së për ki qef me folë për politikë, nuk ka fahu jëtë. Jo. Më nosh më rritë. Mirë. E thash fillim e pas ke pru qikën tone, se dim që edhe qika kënan, ta thash ata me ati din që ti dokesh shumë e rejë, nuk po plakesh. Palem dirit. Sërëzër. Që adi shumë po mu që kjo sa mirë po dokesh, ka një edhe për një merë më konë kërkush së besa. Jo, nuk thash që po dokesh, mirë thash po dokesh re. Kërkush nuk thash po dokesh mirë. A ka ma mirë se më doke re, njërë i ri është i mirë. Po dhe po më konë edhe në shpirë. Ka pason Adelina dhe drej që i ri është i mirë. Qa me bu me detë që u plaka onë. Kërë kujtoj vish fëmi i vogël jë më konë, prej atë herë, shvete veluli, shkurte feza, Plët të tjerë, ta shësë më kujtohen. Plët kongë. Dhe më thonë, përja të herun këjmë kongë, ta shënë u plaka, ti halami e të ere, edhe halaj e në skenë. 30-40 vjetë,
Na shtanë skenë 74 të na, po? Po. Qëfar do me thonë një ka për ty emni Ibrahim Hamiti? Shumë. Se dija ki thonë me në intervista jo, po, e kom thonë, e kom thonë disa herë, është njëri vetëm, na shta që dohet me pas respekt dhe me falenderu dhe më konë mirë njo se ndaja ti njëri ju. Do shta kemi pas, jo veç na, po kanë pas shumë të ri në kohën tonë talent. Mirë po, ajtë aman e ka, talentin tonë e ka zhvillu. Kush ka qenë ajtë për publikun? Ajtë ka qenë arsimtari muzikës. Arsimtari muzikës? Po, arsimtari muzikës në Mushtisht. Tash është në pension, e përshëndes, sigurisht në ashtë në shema vonës e tash jo. Edhe, ajo është shumë muzikal. Kënoj shmin prova, ose kër kishmin ajtë koncert, na ato e kemi pas, e kemi edhe si stërnip. Se na në Mushtisht jemi krejt përzim. Krejt doje, nipa e, që që shtu që? Po dhe po, po për një zogit i një dalë krejt. Po. Për mënoj, krejt bilbylla ma thini. Krejt bilbylla, po. Edhe kishmi atë... Gjakov jemi të njoftën për papagalla, krejt papagalla në dhirin këtar, tjetër model i zogit ja. Je, Brahimi, mësus Brahimi na e kemi, në tash i tham mësus se së mëjmi thonë ndryshe. Në klasë, ka njerë të ke, në orë të muzikës, hajtë kënojë një kongë. Kësë mund është me kënu kongën, ka njerë nuk të vjenë me kënu që së të kënojët. Unë veç në shna, kur vike, a pe kënojsh kongën? Unë po pe kënojsh, kësë shna mi thonë jo. U kon pak temperament, po atë shumë më kam su, në kam su, do me thonë, kohën kërë imi konë, unë edhe shkurtja, si në zonëse, në festat e shkollës, ma dinë që është një nafërdita, atë shumë në kam su, në ashtë anë atë kohë, pritojshë edhe me najherë më bëjke shumë nervos, të isha nuk du me shku ma me kënu se po më bërtet. Se se kënuve që shtu, që të strofë se ki kënu që shtu, që kjo konë që shtu, që kjo kongë që shtu, ta shumë ja di përndere dhe shumë e falenderoj. Kongat kujtuat e para që ki kënu para publikut? Para publikut e këm kënu kongën Cucën e Malëve. Cucën e Malëve, po. Edhe e kjarru tekstin. A, jam kongë, po teksti gjatë shumë, jam kongë shumë e vogëlë, më ka përcjall me Qifteli, Ali Selmanaj, baba i driton Selmanajt, analistit. A përshet të lidh me LDK-n ty dika? Nuk ka analist, o me LDK-n. Po nejse, tash është me LDK-n doke, se di. Tash është. Edhe, ato e kemi pas arsimtar gjuhës, Shqipe, edhe dollëm në koncert, do me thonë, nuk ka në ditë e shkollës, sigurisht. Edhe nisa unë e me kënu, a ish unë ka rikë unë i rashë në në komë të i qëto e vogël, edhe jam konë qëto e imë në shkollë shumë. Masa ne ju rrita, mësi ju martofë. Tha, po ja nisi me kënu. Një herë e dy tash publiku, po më durë të rokitë. Sare përfundoj shastrofe më durë të rokitë. Ke pe emocionve që e pash publikun që po durë të rokitë. Së po dimi ja një strofe tjetë. Edhe po filloj, po nolna. Po ja filloj kongën edhe po nolna. Mu kish fiksu veç atë strofe me renë që shesh. Flije qetë në toke nonë u konë. Filloj kë strofa. Edhe tash, ajpë më thotë, nisi atë tjetër. Atër s'kini pas si DJ-a me avokë është për këtën kjatë. Jo, jo. S'ki mujtë më arstu me thomë këtëj CD-a. Jo, s'ki qysh. Edhe i po thotë, nisi a di po ma përshpërit fjallë të strofës tjetër. Mu kish tek veç ato dhe veç ato. E knova di qysh ma ndenë fund, dola. Ma e keqë, a ishë u kry koncerti, unë e këm dalë mas perdeve, nuk përdu me dalë me në pamo publiku se këm ga bu. Isha shumë e reje vogël atëherë. Edhe prej atëherë dashte me lonë muziken. Po, nështë ta ku menu për momentin, po jo, valla, shtirë me lonë. Nështë ta për momentin, ku më thonë, s'knoj ma, po ja, ku më harrut nesrit të nga tjetër mendime, ku më pasë. Me një, duartë rukitjet e publikut, gjithmonë, jenë ata ushqimi kërësoj, infuzioni që ajo për një artisti edhe, pa e më nëmës me të pasë duartë rukitje e në parë dhe, isha arru një shërët, ose isha arru një këngëtar tjetër. Gjithmonë, duartë rukitje është e që... Po, ajo të ma në gjallë, publiku të jep shpirt publiku, kongtarit. Në kuadrë saj po mashtronë edhe politikanat edhe po mënojnë që pej duartë rukitjeve, masi duartë rukitje të kujnë pun të kongtarit, po mënojnë që kur po ju duartë rukosin të folë, duen me vazhdua ta dhe i keni marë qopak. Jo, jo, që është edhe së cili i ka meritat e veta, mi duartë rukit, pa morë parasysh, pash. Ate, ndërpresim edhe pak për të shku me një pik tjetër të umorit, e kom një pashune në Gjermani. Pua. Qik është? Për nga ka një... Dua falua! Një pashë i thonë. Pua. Dua falua!
Hajde bre, doj. O, tu, fatam, shajzi bre. Mrem Roma. O, tu, shajzi. Mrem Roma, të e valon që shia e më mirë. Që shia bre, doj. Mirë Roma, mirë. A kalove shia, a mujtë me krypun të shpisë, të mole, që shire. U sa për bezoj ka shiklat. Sa më të mirë, mas kë shiklat. Doj, këto jenë për grot, nuk jenë për fmi. Oshtë një qëshurë, dita e fmive sot. Doj, bish për shqit pun, unë e komar me bu një dirë me ty. Eve, bitë se hajde që tu, dhëtë me bu dirë në bashkë. Që be doj dira gjatë për ma le qelë, mshele. Punaj pas, shure këtë dirë, nuk më thëm dirë, doj. Vër doje, nuk më të në shëmë shëtë. Doj, nuk më thëm një dirë, po një dirë me bu me ty. Të qishë. Dirë dhe dirë, doj. Unaj mbre që si dirë, bre, është një dirë. Doj, nëse zbojnë një dirë me ty, bre, me kënë dhëtë me bu dirë. Pite, është një sen që ulesh, për shemull, e bëndirë me dojen, e bëndirë me shushena, me momen... O, dojmë, soj fjallët mirët, këmë thoni që nërmi si hagirë ma dojë, si trashësh. Po, vëllë, akëm shu papi. Dertë, jo dertë, dertë, mi bojë dertë për mu. Ne, jemi pasmaru, dojë, nuk është në kalatikun. Dojë, jamu më mirë. Hej, qëre dojmë, këmar me bu një që si... Dertë, dertë. Dertë me të, në ka, ne që që përnë se shpjole shqebre, bete helve, me përja njës, me, për gatja që lejke, preku, ho, najn, jo preku, preku pona, a që që përnë, me kupona, jo të skallë, dhe që ish, preokupon, a që ish, preokupim, doj, po, preokupimi, po, në shumë të preokupimi, për boj dertë, njësoj, që ashtu e vjetë, dertë i vjetë, preokupimi, po, njësoj, ashtu e, sekundit, e përëse është dita fëmive, ju shëptorat nuk pëdoni fëmija të juva sa të duhet. Nuk përqerajtoni ashtë mirë sa të duhet. Tek ma fundit dhe fundit, fëmija është ju ti, për që adushti me fëmijët e tu, a mëne për të kazoj se nuk përbëni mirë, okej? Po, pa shabala doj. Po, jëmë zë shumë këtë që më zë doj. Për një me, se në qëre ju nuk përmenoheni për të ardhuret dhe të ardhur matë, e femive të juaj, heq nuk përmenohen e doj. Shabë doj, shabë bërë. Qishë bërë pëse, i atë lef mis, që atë, halluj me në laptop, halluj me në qëzi, halluj me në qëzi, e këri lofëmi për mas, doj, e këri lofëmi për të ardhme. Nuk e këri asë në shpres për femi të juva. Politikonat e juva, i ko për femi të veta, e që në shkolla, dikun ma larga që, hajtë pak që moni, hajtë që, a ju e nimet kërkon. Daj, po politikanve ju ka hi, jemi që fmit në përshkolla jashtë, se vetë jenë që bana, duen bile fmit me i... Që ju ka hi politikanve, daj, nuk manin ma i ka hi politikanve, si ka hi politikanve. Po? Ju ka hi e daj, thash. Po, që ku marova, me që të shkronja. Nise, daj, mu në shkjo nuk përpëshen, e vepse është dita fëmive, kretë fëmit të botës. Mas të zhëmë të guzuves, që në të komët i uva, e veveze një në 300 temperaturën për të të një bobëm, për të të një nunëm, për të të një njëram, se nuk pëllun me qenë synat. Ja kanë qitë një pete të zesë të syni, ku kujdoj sa më mesionë e bërë. Jo, jo, nga doj, se unë nuk përbëshen që kjo mu. Oshtë e vedita femive, e veqohen në shqeptorat, vel që me bu në dhe të lutën për femi të juva, me bledi qka femi të juva, janë gjëresh një park femi të juva, ju qohen e qëtët e mërë një zyren e i qëtët një të zgjevjet atë. Ja, fëni, nëse në zgjevjeve me zyra, që shë bëni? Që shë të pojnë bratë? Fëshata, bedoj, fëshata. Janë ishë busë, fëshata... Pare zhjëdhure. Po, pare zhjëdhure. Janë ishë fëshata pare zhjëdhure. Po që ashtu do... Pashë për ditën e fëmive. Doja kanë qëllu, tamon me një për ditën e... Që shë bërja kanë qëllu? Për ditën e fëmive, aki po për duke që pëtot fillim një i doj. Qështu janë ishë për fëmive, jyp, dhe Po vizdoj, kështë të pëfilimit, pezi ja keni njësë, më kishë më bështat, ja keni njësë pëfilimit, kur njët nuk e detëm, asko e keni filimin, asko e keni mezin, asko e keni fundit, doj. Nuk përbëshen që kjo. Apelona të kryt njërët e botës, me bës kujtës më shumë për femit të veta edhe për femit të botës, me jetu të gjithë femit me poqë, ju poqë që që hajna kështu, po në poqë kështu, në poqë dhe apsires. Në pak se kom e shku me bo një program për femi. Pami djerë, natër më mirë, natër më mirë. Natër më mirë. Zënja shërëvit, me këpuzët e kushë. Këtë mëjë. Shërët, a i bo gjysh, alo?
Gjyshe mati. Mati? Po. E, sa një pasa mesa? Veç dy mesa i kam, për momenti. Mashallah. Po. Kjo nusja are i halak u gjo? Jo, halak, njëherë, po presim. Po presim, ma? Po. Mirë, ma vonë do të folim për nusën. Lene më nusën rahatëse. Nuk po bënë, nuk po bënë. Po thua? Nuk po bënë, shërët se... E, ndënën publiku mas nëj. Tojnë e patë e shruetin. Qa ty nuk e vete për nusën, se për ditë po shkruin për nusën. Ani prevalon, po, mirë marak. E kumë lënë për pak ma vonë. Djali tjetër e patë maturën. Po. A u gëzove? I fundit kjo që... I vogli kjo, po, vogli. Po. Pa i u gëzova mirë që qërë e kryti shkollën, mirë me sukses, shkelë qyshëm. A thunë e herë sa që shkum rriune edhe me knu, edhe me shku në përdarsma, edhe më bua famshme, edhe me këqyri familje, edhe me bua 5 fëmi. Për mashallah, ta mon shqiptare. Oshtë e vërtit. Nuk e di, Valon, kur me tri kalon çdo gjo ma letë. Mirë po, sa i kum pas fëmijët e vogël, nuk i kemi pas të angazhimet që i kemi tash. Pa. Se para luftës nuk ka pas në Kosovë aktivitetet, thuja se kur gjo. Veç jashtë në Evropë. Turneja të kërë bëshë. Shko ishmi 2 janë vjetë pra në verë vjeshtë, ne ishmi ka 2 mujë, edhe mandej të alkohën jemi konë këtu. Ma leti kemi pas tash, është ma problem. Në më thoni në konë punë të dane, Zvicra, Gjermania po, për koncerte, Kosova po, për me bo fmi. Po, për me bo fmi. Po, tash ndryshe kanë bo, këto konktore të reja ndryshe kanë bo, kontra. Këtu për këshyri me boja me në konga se, e fmit për shkojnë për bojnë njashtë atje. Valoj, valoj, nuk e di, për konktore të reja, po unë mendoj që fmit janë në ratë parë, ma ndej karriera. Fmit me vakt duhet mi bo, e kanë kohën kërë mi bo. Në gjami lëk. Në gjami lëk, bashkë. Po dhe se mas ne pëjton. Po, mas ne pëjton jo, po shotash generatat ma të reja kanë synojnë diqka në të ardhme, në i projekt, në i diqka me bo, dhe të taj se edhe si vjetë jo se ka me bo diqka pe kryë dhe qëto, qëtë master, qëtë doktoratur, ato bojnë kur do një gjonë, fëmija është me vaktë. Ja, që qëtash shumica astrades, Ryva po, Tuna po, Adelina po. Shumir. Plët konktore që kanë bo për një herë, qëtash si vjetë mikë. Po shumir, kjo është shumir, po nënën tjetër pa këtë se dhe më thonë, që shëtë ati, kur s'ka aktivitete me muzikin, bojnë të mitë. Jo, jo. Ju ka ro pa karriera që fësin një me bojnë të mitë. Jo, jo, s'besoj, që i pengon mija, kanë ato punë, sigurisht janë aktive, janë aktuale dhe tash, po fëmija është ma mirë se çdo tjetër, se çdo gjo. Një përparësie kanë këtë nona të reja tash që bojnë këto të famshmet, se përparu konzor, asë dishe në cilin muj, asë kur mini gjallë, asë shumë probleme, tash pëdinë këtë se edhe me harru vetë, le zënë portal. U që një mujsh ku këna kënë këtu, që dy mujsh këtu se portali për të abondirë, të për gjithë shka. Po, është e vërtet pak, ma fështire kanë këtu nona të reja, po, e këto gjo me kohë dhe adaptosh. Po dhe po. Do të vazhdojmë edhe me një pikë të humorit, po presim edhe Goldin që të na vje, hadë, test, test një dy. Kështë vete ko emnin test. Qysh? Test. Test? Po. Për një men. Po se një për muzika gjolla këtë kohën të thonë test, test një dy, test, test një dy, këtë kujtu që topi. Që, ne që pak të gëtë, ava. Që. Ne që që jetë, apo që që të jetë, që për jem, që. Që. Sa ki? Ko që s'kam jam e vnu. A një nervës diljashtë, të se bje i shkurtë dhe hetë. Qa ki? Jo mo me punu ma për të ti vajon. Po a që të në pja tjeta? Vajoj, vajon. O, mi mjo ma për për hitë e shpikë, të janë disa gjeja, mi mjo ma vajon. Ma shpoji, gabimim jesu që këmë bo, është që fjëm bo paftu që shë jetit. Se veç ke fjën thonë për i toje të bja që ka i bjeti shë jeti paftu që. E dhe qa me bo një kip dhe ma lëpjen. Po gabim. Bajan, qa me bo gabim, një sa po s'ke ke të mësu për gabajke. Bajan, qëm jam në vazhë dhe jam i zgënjim, jam i dëshpjum, jam i mazetum, gjithka jam be bajan. Se? Qështë be, shë bajan. Hy jam për i tikë si eshtë në semivi. Hy jam për i tikë. Hajtë ja u bëjë sa, e pëse që kini njësë? A di ka jekë be, që që i be kemi po të tani si kandidat për deputet. Unë e si i bekime këmë në për vita. Ja u bëthe, që se kini një qitë punë, se qatë punë, se qitë punë, se qatë punë,
Păi sunt schimb pas competența, schimb pas competența, schimb pas competența. O bună nevaz, coia cu mă leal, men mat, tu mersem. Vă leo hei stăf, dacă pe piet mă pat în ciu, men de iul la tov, fan, că se va, pia paguike, stive, înveli, s-o mi-o, 8 milioane de rimen. Oh, va ia no! Pentru mă iam de ir, iam de ir, iam de nu! E vreo ce va mă fi vă, cum buesc! E fa nu că bă, tu stive mi-au pagu. Vezi mă, iam, hello, can you come here? Pa să mă chego. Pa ce le dușa. Cum pa nu pa mai mai te fa cu mai. E și mă vă, e fa mă mi vă ni și ne fi a pe de chicio. Ne vuza, e ui, mă spaia mai no pe vaia. Une. A de ce fi de e cu ni pa ce e ce te bațcă. Pa. Ce to e cu cu. Hai zi. Pastaj, edhe ështëqem nuk më shti shumë, se fërqa, sa ma shumë, ha dit ma fëmë, përgjë dhe i vërëjmë. Televizorin, jam s'kuja ku më shky ma ditën, në fakt s'kem këshu e kujë televizion, që këshu rrishëm, e kujë në me ke mori i fminë me këshu televizion, s'ka shumë e piqaj dhe kënëve, e këshu morim, e këmë pa fit ma të televizorin. O vajan, bëj levrin, e këmë gjujtë këtë. Ja cum fi pak për herë, kjo një termostat, ja cum dohet, cum fit, i cum dhe këtë, pa qështë pëse pa janë? Se, për shambull, një vit dimnit, nuk një fitet, nuk fitet herë, s'ki në vëjmë jo. Dhe i është kënë u jështë në gjithë, jënë a i detë, jënë a i lëshanë dhe që, pa bëja hështë. E unë të natë kuj shem, pa janë, këta për shifin këtë të. Kjo folin. A kina i pun, pa janë, edhe për 2 euro, ja pun, e pas faq, zi. Se va jen, më bëj e ti kje kom një dhe ti, po ti në eftas të kam gjithë dëfë që, ja. Që si ki moca? Që moca? Ne që të të dhe që të tang tang, ne që, o notën e mjë që për pas të uqë, livë jëmë, vesh ka 300 euro në ditë, kretë ma shumë përdu, notën e mjë, notën e mjë, notën e mjë, që pak që të, ka ahtë. Atëherë, atë shkojmë pak me një kongë prej Butrintit? Pa tjetër. Do të vazhdojmë me një kongë prej Butrintit, apo një putpuri të ashojmë që ka nga ka përgatit këtë djallë i ri. Hade, Butrint. Më fute në vale, tani nuk e daldot. O shiak me hale, qna bone o zot. Më fute në vale, tani nuk e daldot. Shtesha që kalova, ande nga shiaku. Një gotë se takova amar, se që mësu me raku. Si qiri po trete, zemër përnda pak. Kam prik se do mbetem dhe ndër në shia. Shna bone moje mome, shna bone papat. Lindat shun Tirone, do vdes në shijak. Shna bone, moje mome, shna bone, babat. Linda qun, Tirone, do vdes në shijak. Shtesha që galova, ande nga shijaku. Një gotë se takova amar, se shmëzu me ragu. Si qiri po drete, se mërë pa nga pak. Se do me te vëndër në shia. Yeah.
me shpërti më i bukuri, tani gote të me vi. Ajtë noj i mashallah, ljoj vërmu me ata gra. Me shpërti më i bukuri, tani gote të me vi. Ja shërdonia, bravo Botrind, bravo Bitoniat, pëlqej? Shumë. Pëlqej këngëtari ju i? Po për Zotin. Po. Komplet mirë. Ta që shtu këqyrin me bohemën, këtë bojnë emën mas një blenë gjilet a ruën, se i hera ki panë pinë këtë, me mjekër. A ki vetë, shuet, atë kujtohet në misionin e fundit, kërë ke qenë prallë, më konë lidhë me një unë, një apata prej flokë. Po, qështë jo, qështë së më kujtohet? Ata ruim sëtë këta. Jo, jese. Se modasht. Për buhet, anë katë knojke, Botrind ti qështë e këqyre, i bëjke kështu dhe me këgjibli, ata bojmë, vëqë si tëjke, hajtë, moj, oj shuet, ata bojmë një duet. Ne, se sukseset në të ardhmen për Botrind ti, na do shkojmë një blok marketingu dhe do të kthehemi pas pak me pjesën e dytë ku përveç shuretës do të jetë edhe Gold Ag për ta promovu kongën cilën e kanë bo një kongë shumë bukur cila mrena natës i ka bo 1 milion klikime veç në YouTube e mos flasim për Facebook edhe për shikime në televizion një hit i vërtet Vlla e Motër. Kthehemi pas pak. Me shtemi pas t'i blokut të marketingut, e falenderojmë me sponsorin të unë kërësorin Infinit Shpëky, i cili na furnizon gjithmonë edhe na përkra këtë emision për mes pijeve të cilat importon nga Turqia, Laçin. Uj i gazuar, ta mon tash për verës, për kotë mirë, me shije limoni, me shije të frutave të ndryshëm. Tash e paralajmërova që një kongë re e cila u bua dhe po then miliona klikime, se bashku me mësafiren tonë, Shyreten, Vlla e Motër quhet, është duet me Gold Ag. E kom pas para 2-3 javë me Safir, po normal, kur njëri rrevisht të tu prodhu, duhet edhe me thirr shpesh e shpesh me Safir. E ftojmë në skenë Gold Ag. Qyshje, për herë Ramazani. A gjejmë të letë. Kërët vej shalë, falemderit. Ajde mirë. Që kjo e strada dimet bëfasu gjithmonë? Po? Po, tek tash mas 20-30 vjetë e më rënvesh që ju i një Vlla e Motër. Shka kishin pa ditë me këta pleshtë ju i kështu me përzije me bohe me... Për para e non e birin e kun? Po, tash bërë motër. Për para. Qysh kon nga Vlla e Motër? Mas pari... Kur të ngoni kongën, ata që e kini ngu, për kur të ngoni kongën, është një tekst shumë interesant, aty thot një mbjeme në kina. Goldag, Goldag, a janë Belulja, po? Ja, shurete agë. Shurete agë, një matë, shkon tash.
U kombinu mirë, ideja ka qenë Rëma e Shretës për kangën e dytë. Pastaj kom vazhduar me tekstin edhe me vinë melodike të kangës. E asaj kangës parë, unë e kom pas qef gjithmonë me pas një bashkëpunim. Edhe kom pas qef që e tematikë më konë më shqelu. Edhe e ka konë shumë e mirë, edhe është shumë e mirë prapë, ala pëlqejet. Po dhe këta jënë të përqy shumë, kohën e shkurë të ka dalë. Kur e dhatë idejnë, a ditët që nuk shkon vla motën, nuk ju përshtatet mosha, pamja? Jo, për dere sa ka esë mira ju përshtatë. Unë e më pasgu mu, ju dy kur të aboni, kësha bo kongën bab e bi. Kjo shumëre më konë me trajotë të ti. Ti flokë të ramë, dhe qysh aty në kongë, pëthuja më lavi vogël, ti dokesh ma. Ani, valon, ani. Po unë e motra ma e vogël. Edhe kjo vdhau ma i vogël. Qëhet jem të të marrë me të mirë, a di që me ta prua me liherë misionin se qëtash, ta ka pi sakicën. Ani bre, a misafiri që ashtu pritet me sakica, qka? E folim njëherë punën e dorsme, s'mu s'ko më muhe ka jakur punën e dorsme, s'që nuk em kithirë në dorsme. Po ani bre dhe ti kur të martë të ndjallin më sëmë thejrë, që ha me të thonë tjetër. Po mi, zero, zero dhe që. Djallin kur ta martë e une, se di jam ti rajmu shfar vakti e to. Teksti ka shumë, do me thani aty e kini shpesh shumë bukër. A e do a knaqën ti me kongën? Shumë. Mun ka pëlqy si ide, se gjithmonë, do me thani gjithmonë popull flitet, sidomos motrat menojnë që vlaznit nuk i dojnë. Jo nuk i dojnë, po nuk na dojnë që shi dojmë na. Nuk bën vlau për motrë, shka bën motra për vla. Pse një ma thonë gjithë që ta? A di pse e thonë? Unë mendoj që... Natyra e femnes është ma e but, edhe është ma e ndjeshme, edhe gjithë ka ndjen, ajo e shprej. E karakteri moshkullit është tjetër, nështa edhe Goldi e ka theksu shumë bukur, nështa najherë koj, po lotë mrena i moj. Nuk e shprej ato, dhe nuk dimi thonë motrës lumja unë që t'kame, si kur motra që i thotë vlaute, e për gdhele, e për qafe, vlau e manë ma ndryshe. Edhe vlau për motrë është gjendje me bëtë gjithë qka. Unë mendoj që jo që ashtu. Edhe dhe konga po, teksa po pritet edhe po pëlqeje, do me thonë ka qenë pej dy gjinive shumë e dalë shumë. Në këpost një për ndërprej për krejt komenteve të mira që e komore, më ka pëlqy shumë një komente një qikë më ka shkru, tha, une që 5 vjetë, tha, nuk poli me vlatit e me, tha, s'ka do që ke konga, tha, jena pajtu prom. A pëtën, po, jena pajtu, tha, prom, tha, më ka thirë vlatit, a pëtën, edhe jem një shumë mirë. Po, një mesaj shumë të mirë. Të komendit në ashtë që që ka prejka të vlatit e vetë. Më do një ka kujtu që për një me motra është diçka që duhet më dojë. Kofë që shtu pikongë, sa ta bojmë nga tre një kongë. Për dy kë, lë dy kë, vë vë, më spipajtoj mas kongës, partit me zvete. Ti më më përbosha. Me vë vë nuna? Po. Je, po thonë vish për punë mu pajtu. Unë jam artist, mu imi lujtë rolin e vë vës. Zdo me thonë jetën e përdish me më gunë dhe. Jo, që të avarë më se në rove. Gjakovarë, jep do është mi ditë nga vishë për i sa nëndrojmë. Për në ku që tjeta eqë? Vishë për një sa nëndrojmë, për thëmë si Gjakovarë, na nuk ndrojmë, që për thëtë kjo thash më se ndrojmë për parti. Ndrojmë rëje, në bujmë rë. Ato najtë si otushëm, shveti. E kjo dhoni denë për kongën, hajtë të ta bujmë kongën vla motër. Po. Po, goldin jetë për diqë me motër s'ka. A u konë pështir Oshtë të vërtit, kur kemi bisedu me, unë i tha Marian, diqysh më do këtë ti ma i ngatë, ma i ofërt, ma... Edhe, kur kemi bisedu për kongë, thash në garjan, ti motër nuk i, tha i kam qika të agjes, thash në rejkull. Thash, gjdo gjo e she, po kurse ndjen, pak ma ndrysh është. E din, thash, motëra që shë, po pa e përjetu, nuk e din që shë dashnia e motërës, apo e vlaut, apo e kujdo tjetër. Edhe i thash, krejt të fjallë që ka jo në kongë, qa që miri ka Shëtoj një ka qinis ato fjallë, ashtu që shkum do, ashtu një ka shkru. Edhe kur ma qoj tekstin, tha po të pëlqen, tha s'kisha dit kur me mendu që ka që mirë që e banë këtë tekst. Nëse ki nej motër, kështu nej. Jo, po, këtë komplet që ka e këmë thonë, në Kongë, dhe me thonë ma ka qitë për para, dhe me thonë vishë këmë ditë mi ndryshu fjallët, mi lidhë, rimat. Po të nëjë kemi folë bëlejme konë me një koncert, dikon zvitër në doket, kërë kemi folë për ertë parë, punën e Kongës. Që që të mendoj që apja të hejë, që ka që shtek, të në edhe në fund, edhe njerë për ertë fundit folëm, edhe shkujtë të tekni shumë shpejtë, këmë shuja, këmë qënë vajberë më dohë. Vesh për me që e kistrofa, që ka për të përqenë, shumë e mirë, e që kjo, super,
edhe kemi kry shumë shpejt. E që ato është vërtet që vllau që ashtu nuk e le me dal me djem motrën e... Kur janë tri, po, jo që ashtu është, se cili motrë nuk gjelozon për motrë, cili vla, si cili? Gold ka hek, do më thonë Luli për i teja? Luli është burri shvetës. Unë jëmë koni vogën atër. Që ta është reja. Unë e kërnajta, ma atë qika e vogël që është, në videoklip është qika e ati vizionit Livonia Shabanit. Edhe ardhë, kur shkova me folë me Shabanin, që dulë, para se me dollë klipi, ditën pak ma herët, edhe tha, Golda e ki po, tha spotin, tha që këmë lujë, tha ne. Tha po, tha, ti tha e bu kani, tha i djali vogël e ka e min kani. Tha shti e tha shyretja. Edhe ajo keshke që jelë, diqysh marra, ti tha e vogël. Qëtë që ka dalë e mirë, thionë përshtatë për krejtë moshat, jo veç për gjeneratën tonë për shumë, po dhe gjenerata shumë atë voglë, në ashtë shumë atë mëdhaja, në këmë posë komente, për thomë të shumë të, veç që ajo më ka bo për shtivje, që e shika që më që gjerë me thash, për e me unë ndima mirë. Edhe pjesë e tekstit të shumë mirë, se me të vërtet, goldi si goldi, mo kështu këtë që një, si tu në shyte tu, shosite nonës. O kur me sy zadilit i ki pas sytë tu, në ashtë të dukadokë. Një të zilë të vëllë i ka pasë. Po zakonisht të vëllën, nëse dikush për shemull nuk e ka në nënën, dhe me thonë motra është në vend të fajna. Se nënës të botë kërkush, po që dhe qoftë motra e lumë një rëllë që e kini gjak të fajna. Ta shumë së fotit. Jetë të dasht me mguc, po mduke dhe me mfolë. Ja, s'du me mguc, ja. Po vlovin e ko këtu. Që ku e ko vlovin, s'gudzojsh me folë, kur gjo. Shëmë të mguc për ashtu që shpëkujton ti, nëso... Që edhe ju vlovin që ti nuk ka, ja. Nëso ba... Plus është Ramazan, i herë s'muj. Kukut. Dhe të shkoj me pa spotin edhe këthejmë pas pak. Mëse hupni, ju të gjithë cilët nuk e keni pa për mes YouTube-es, këqyni... Nga një tekstin, kështë një spotin është një kongë shumë dhe me thanë se. Ta pa, të shikoja ty në gjum, krej dhe u thosha e kam një vla. Me një sofër bashku rritëm, një gjinana na ka dhon. U martova, u mërzitëm, të dy bashkë si fëmija qan. Na jemi një gjak, e kemi një mbi emër, një babë nan, dy të kemi thirë në emër. Prej se kom le, për ty o dashnia, se veç ti mi kem lu krej shërët e mija. Vitet kalojnë, po dashnia, po rritët, zemra ty t'lyp, sa herë që mërzitët. E di që shumë herë, mun është me menu, që nuk jena pajnë, ashta kejtë kom harru. Po sa dy që koha, kalon pa u pa, dikush me të qa për gjysë se kisha da. Ti e motër, ti e zemër, jema e butë se je femër. Mas nan e babje, ma i bukri emër. Vla o vla i miri vla, lumja motëra që t'ka. Oh veç mirë ty me t'pa, si me pasun një dynja. Vla o vla i miri vla, lumja motëra që t'ka. Oh veç mirë ty me t'pa, si me pasun një dynja. Të
ki kraun. Zoti e din, qka bon ti për vlaun. E un qka bëj për ty, as vet nuk e din. E i gjak i zemrës, je maj miri kujtim. Me lot rall qaj, se lot mrena i maj. Ti je ajo që ma ke dhon emri daj. Je drejt e natës, je si rez e hanës. Të syte tu, un i shos syte nanës. M'falj se na i herë dhe me gabu ku mujt. Jom kon gjelot se kom dash me trujt. I njejti për ty, un e jom dej sa des. Kura fjalla për ty, kejt me flakën ja u qes. Vla o vla i miri vla, lumja motra që t'ka. Oh veç mirë ty me t'pa, si me pasun një dynja. Vla o vla i miri vla, lumja motra që t'ka. Oh veç mirë ty me t'pa, si me pasun një dynja. E pam një spot shumë bukur, ndërkohë unë veç e thira motrën në telefon, qa që mështi një spoti edhe ja kujtova që mi ka alatra që nërë bërë, shtash le të mi këthen. Vërën si është me thirë, s'ka një. Kësoja më ka kujtu. Po. Për kongë po dhje që i këni bo ju tekstin e këtë, ideja ju, mështi mesi më bërë për spot dikuj. Po klipin e ka realizu e më për kreativi, Miloti, është shumë bashkëpuntori i mirë, e përshëndes Milotin se o shpirtin ja ho, kur punoj me to, Milot ka pe qëto qëto, Milot që shto, oj, te zja shuret, qështë thushti, nuk, asë një nuk kundeshton. Në fund pitha mama, bon halal, po bre më stanin. Është shumë bashkëpunus, po punon mirë djali, mu po më pëlqen s'pa, ku ta është për tjertë, nuk e di. Suksesa. Ka dojë mirë, unë e për erë të parë këmë bashkëpunu me ta, që që jem doj, e një fëmati normal edhe flasë me kejtë, po s'na ka ra me bashkëpunu një qka tjetër. Që që jem doj i knashën, besoj që ka me pasë dhe produksionin, veç po e din, ma... E më fërë. Po, po edhe produksionin tonë, Shabanin, e përshëndesim. Po, vizionin Livonia është që i ka drejtat e kongët. E përshëndesim shumë edhe Agen Bac, po. Një produksion me cilin punojmë shumë më të gjithë. Shumë më të gjithë. Këntarët artistat. A për shkru në shvetë që tu ashtë a ki shkru? Se si... Jo, përshë e vali kuka. Ta është më se ka shkru shvetë aty. Shërë, sot vali më shumë njerën që e dëndi kanë sotë. A ki tatuja aty ajo? Jo. Më zbaj gore? Jo, pala, s'kam. So kërë në vakti jonë për tatu? Po ta është ti që vakti një të njekje, tu bo bashkëpunime më repira me... Duhet me najtin. Mi bo tatu të në duhet më shplunë, se shpluna me mi po, ku mi qi tatu? Po në veç për veti. Një tatu për lullin. Bënë një apon kështu tu, abde lulli vëtë se që ka dash në në këmsusin. Një këpuca shtë që opingat e lulli tani. Do qkojme një pik tjetër të mojtë edhe vazhdojmë pra biseden. Eftojmë në skenë Mikel Pulicin. Qërët, që të rejnja gjio, qërët. Pse më rejnja? Pasha zote, kështë e ka thirë tonën, mos aftirë. Pasha e shtë Alin, dhe dhe gjipë, e bazon e bas. Ishola, so ma letë, so ma mire, kërët. Bala mal? Kërët, mal? A, qitë zote forë, qitë bala pi i thirë, shtë a mos aftirë. Pse? A, perolla të ku, qërët, ka me ka thirë. Po na moti nimi më rekom shokt mirë valonin. Po mirë se po thirë ty, shokt mirë, shumë mirë se po thirë ty. Sa fotografit i kina bashkë po i kina fshije, sa ndarës ma bashkë kina punës. Se i kina fshije?
Unë pse më thënë se puna fushatës fshija, tha më. Po, valla, po. E ka një tepër krota është shërret rentonë. Po ja s'ka kandiduar kërkon, a? Jo, s'ka kandiduar. Mirë, nëse më. Shërret që shije poshtë zotë. Mirë bre. Për më poshtë zotë. Fasha zotë mirë, ti ç'shije? Më bëmë të po, mirë poshtë zotë, mirë flasim. Më bëmë të poshtë ty non. Kur njës kisha lënë mi mjetë gjonë, mi mjetë ljupë. Pse? I jo të kësha ble mashinën vend gjuna me qitë ljupë. Vishë në salafon me të mojtë pështjelë me qashto me të qyrë. Dreshit qitë forë, a pasha zotë, s'ki kënë thore më të mirë. Në është, kjo, gjysë të vula, nëra i stja, nëra i strepi, ja. A ja, pak kur për shplën këthinzen, së kur shtekerë më në fazë që ka shkëthinzen, dreshit e hongër, mësë zban, zban. A kjo, kjo, kur del, kjo, kozot, një lakën, a kam kalzu? Ja. Për harë, po ja kam njës të punu, pulic në përdos më. Po pasha që pëqa, që jasuj të bollet, pulic në përdos, ato që shosh njësit i kështon, njësit i përkrime ekonomike, njësit i rogorkësi. Tash e Shpëkeja ka kriju ekstra njësit i në përdos më, po e i shola. Qka bëne, ja përdosë më shka? Jo, jo, qërë. A ti që shukon punë, se a ne ka nana për në voselë, pjetrashane, trakanishë, a ne ja kanë zanot me shqit, me kalosha, me sa në ty zdinxon, a kishku në dosëm, a kishku në vitë partë frumë. So kaloshu, shkon aty drejë, shqit, flokë, shkon, zdinxon, a on të luftu me shki, a on të marrë nusë, a zdinxon shoka bonët aty. Nina njësën me athirë, thanë, dhëtë më shku mi konfisku armë. Mërë bëllë, shku me herë, mi konfisku armë. Ile me numë, sa dhe pak, mërë bëllë, me armë, tash pëshjesin, pak ma pak katone, me armë pëshjesin. Po të hangar drejë, duni me të dere. Shohën midis dosmes, rrehet kunota me kunotën. Jo ti fistoni me xiza, jo ti më të kesh, jo ti më të mirë. Ku ki poti? Tu rreh kunota me kunotën e ka hangër dreshi, mule policia ndërhy, ape. Atë pse shohët krejt krejt valamal. Pse shohët vjerra, e rreh rren e vet, e rreh rren e vet, se tash po dallashit me të fund. Rreh rren. U skuadër, se na ka fshëllu puna rres kjo. Dreshi e gjop. Nga tash ti? E re, re në vetë, a di përshka e re vjera, qukëce, po tja, a për mvje more, qukëce e drejse more, jo për mvje more, shuat e re në me veti mullë ndërhy policia, për që atë pun, një siti, për dosma ka dollë ekstra more në pjesën e për dosma, e kena dhe një siti në vishë për valdhe me dollë me këcy, opa, e kena një siti për pakshishë, po kejt, kejt, aty more në pjesë, vishë për të kalëzën, administratat të timurën një, policia Kosovës 2, me bon, vish një sezon, vish një verë, me nejt në përdosna, po të kalëzoj, ja rrisin bugjetin Kosovës për 50 milion euro, ja rrisin bugjetin Valamal. Se? Ti s'mosh këshu se? Ej, so shpërlorin e parash, bohët në përdosma të në ti s'mosh me morë, për shra, këtë struj, që s'mos bëj berrejnë shumë. Qis? Ngëm, so shpërlorin pare, gratë të në përdosëm, as deputet me të ndira me sa nuk shpërlorin pare, Valamal. E hadreshje, e shagru në hujnë dosëm, 450 euro fistonin me dzizë apo vesh. Ku ta vjetë shka punën, thotë ju s'punoj kur gjon. Burrë shka punën, thotë ju s'punon kur gjon. Kërkosh në punë 450 euro fistana, janë mend to valëman. 70 euro ka shku ka bë frizurën Zoja. 50 euro ka shku ka bë grim profesional Zoja, ka shku ka miell çerpik, ka shku ka miell thoj, më mirë me miell në ekter klips me miell thoj dreshi ju hongërt. Shiot e blen kundra 80 euro që me bëm jashtë lopsin, në çad dosëm, që e nuse, mos ti post 700 euro tesha vesh që prejm ku mas holli. S'po di ku ma holl, ngjesht. Ku dush prejo? Pa shaket mot. Edhe shka nesër kam shkuën tjetër dosëm, më i thon veshë çafiston thotë, "Je, yeah! E kam bë fotografinë, kam shitën Snapchat atë nuk dal me dy fiston, me një fiston dy herë." Nuk ta vesh nesër fistonin e njëjtë, edhe 700 euro nesër do të më bli. Po bos 30 dosëm që na vesh, mos bëhej gore valamal, e ka hangër dreshi. Këto vish për lore parash edhe s'ka që të rëzhon. Aj, migja em, unë e di vetë, migja em, është 300 euro bërgjë është në shqitore, si ka blehaj për shpi, si ka pagu. 1000 e kusur euro se ka pagu fakturën e rrëmës haloshin i vjetë, a ku që këndosën 50 euro ja shtetë bakshish këntorit, vish për mjuni i zonin, e arfadili këndo, ta hangër dresh i zonin, ta hangër, pagu i bërgjët në shqitore, hero e ljubë. E ka, që migja em, vunë për menet modhe, po t'kal Ai shotin merr porë me fojtë, vish po me mon shëretin me këtu ndosëm djalit. Me fojtë më ka marr porë pa shokit strujse, u mito të po birrëshëm. Mos bani ai gore. E, ja paguhet më shyfti, hajde apo kjo paguhet, pa paguhet më shyfti me 7000 euro ndosëm, për me tiknu 3 kong sa fanoli. Që që. Pa shas zotun thash 10 ai thos 3. Po 3 pa paguhet 7000 euro për 3 kong dreshje e hongër. Edhe ku ta kshirosh Jo, apet mija, kjo t'iknon 10, a kjo t'iknon 3. Po me bo, për të zash, qyftë Nikol Dik Prenca, e s'iknon hisht, a shetë një kushëmur, që t'u me t'nu, t'i zinjohas ku shushtaj. Nikola t'i merë porët, kjo drejë që i kënkënën, zinjohas shko ka bonët me atë mund. Malamajnë, s'është në regull kjo. Këtu vish për lore për ashtë, po kjo akon një t'mija. Se ata t'i mogrën 7.000 euro, edhe shat dit, që t'i merë porët, ku i dos, ma ta shkym telefonin s'le mbrohet mo. Kjo po. Kjo dhe mas në jove me atir, kjo t'le mbrohet atë. Ha? Përshka me thirë. Po ti jape 7000 euro, pas një javë dohen nusja me gjallin, shko, bo, i hupe pore.
Jo, jo, kjo ka bën ofertë. Ja ka ofertën për dasmë, por sa duhet më avon dorën. E çish më ofertë? Kjo ja ka bën ofertën e vet. Megjithëse kur s'ka ndodhur, çka dasmë, ku ka qenë shreti, kur s'ka ndodhur mund ndodhë nusja me vëmendrin. A është ashtu mos më lë më rrejt. Mos më çit më po bëj edhe hen strum. Çere. Kur s'ka ndodhur. Po po, edhe më bë më ndodhur për të zot rrezikën. Më ndodhur mund do, që të lajmërohet që ti kthen parë. Po, inshallah. Pa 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 pa. Dohet nusja me vëmendrin që ti kthen tani parë, do ku punë. Vesh ka shef dëshmi. Ka dëshmi po dumja po ku keni onazat? Në kurse nuk i sheh onazat ngjesh. Kjo ti kthen tamam pore. Po inshallah. E më von se në ti? E po se në ti shet ke. I bie pishmona ti shkadresh që komë këshyr aty ta drejsh aty jesin parë kthon ja pa fshar. Ja çat ofert se ka kërkosh. Falemal. Se kam një fardos me tash tonte kam shku te shkëlzenia ti që jam e thirrëm, ky smet po ti një dhe bakshishit ai kapak ja kam nis edhe mëse ti tumor në fardosna. Shëra çao bot. Po zotë shnet, ruj zotë vlozit, po vënon e mollë zot. Faleminderit. Po shfoqen e bord, po zotë shnet, ruj zotë vlozit, po vënon e mollë zot. Notën e mirë se shkuna për dosën, do ta kollëm si vjen. Kallë na mënet, ju shit zotë fort. Pistonat, çfistonat. Më sëm hajde ndarse me çet piston. Se e kon të mist. Po. Vjet ndarse, aman ndrom, s'na duket kaseta nisaj. To probleme janë. Edhe tash E ka hunger drejtë këtë punë. O dal Facebooki. Në Facebook po shihen këto çana. Mos un po do unë e kam një majist mirë, zez, kështu në levodë pa ta marr 5 euro, 5 dollar. Po çka që m'pëlqen kur e pash 2 muaj të fundit fotografit vetëm çka ato i kisha çit. Po ani det ka pëlqen. Po ndruaj shkurt, po. Vallaj po. Tek vone ku pa që vetëm çka të majicem të bëj fotografi. Problem. Duhet më mshël Facebookin këtë. Kjo i ka 1 milion, a i ki 1 milion a ma shumë? Facebook ka gati 1 milion. Gati 1 milion? E, një 20.000. Edhe e 20.000 me... Më më shme i ka ditë për 20.000. Edhe i bo 1 milion. Bo, pa kredi. A ki Facebook ti? Valoj Facebook, jo. Në fakt, e ma një djali vlaut, se une jo, se zdi. Se zdi. Jo valoj. A qësat, kuktar, pak ma në mosh, ma të përpambetun të këmi. Po dhe, po. Ski Facebook as. Qëre? Kiç rjetë sociala? Jo, Instagram kam. Veç Instagram po. Facebook s'ki Instagram po, a? Ti ku ke ma moderne son? Unë Instagram s'kam. Po, si zor Instagram, i ka njerë po ishën të alashveç. E Facebookin pse heke, kalzëm drejt? Po, e kishin qelë nemen të emplatë. Dhe thash hajt njonin me bot amal me verifiku që adi, oshta jemi, i po, oshtu. Jemi. Po edhe në Facebook? Po edhe, pitham fëmive, hajt kalzëm, thash me hinë që to dhe... Vlau, jem, i shkon aty, haj, ish dasht me shkru komentë, unë i kumë shkru, që shi e shka e të bërë? I ka shkru në komentë, që shi e a jem një shka e të bërë? Që shi e shka po banë, kur ma kanë pa fëmija, oj, mam, shka ki shkru, kur gjama i folla me maliqin vlau në temë. Po nuk banë, mi thonë, që shi e se këtu komentët du të mi shkru. Ta shi hiq, ma një dhe më sëmle një kur, ma së skokna për Facebook edhe asë njerë, në Instagram po, edhe aty diqysh si me tut pe prejke se po gaboj. Në Instagram, qëfar fotografi qitë të pa televizion? Më revalon edhe ti. Ishëm Zvicër, edhe kem ditën me një farë, organizimi nuk e di, shkum. Edhe, s'na marrë ke gjumi herët, lulli flejke që aty edhe one televizorin shu, drita në olën, edhe po marrë, po këqyri në Instagram, kum. Edhe ta shtu prekë, tu prek aty fotografit, tu këqyre kum prek edhe e kum fotografu vetin, edhe që me mikpu dur që tash nuk di me postu fotografi. Djali mama në lumi, kur du diqka nëj fotografi, diqka me të regu, tam lumë postoje qëtë fotografi, nëj event dikona, nëj diqka tre. Edhe e kum prek atë fotografi edhe e kum postu aty. Me syz atë këqyre po, televizion. Po, të ledzu, jo në telefon të këqyre, po, të ledzu. Edhe... Ma, që kur bje njeri me flejt, po nese pijamë të këm pas, vjerët. Po më thirë... Po më thirë nusja në telefon. Ta mamë, që ka po banë, ora një më dhejtë. Në banë, jo nuk e përdoj Instagramin. Kur? Kosh, unë zotë. Jo, qashtu e. Më zvana i gogre. Po du me thonë ato që këm ra me të flejt, po me pijamë, ta mamë. Normal njeri që shlenë, po tu këqyrë telefon. Edhe, po më thirë nusja, ora një më dhejtë. Që ka po ndohë, tha mama e qutë, thash po vala që qëtu në telefon. Tha më skifoj me lumin për djallin të em, thash jo, pëse qka ka ndohë, unë thash sigurisht, diqka ka nije, po do në me më kalzu, se dhe ajo ishë në Zvicër të print e vetë.
Jo, tha Pola me lumin që tash i tash një fotografia e ka dalë, më thoi ka di diqyr si ma bot. Tha një fotografi tone, diqka më se kiqit, gabim tha se, tha shpar fotografie, tha një fotografi të ledzut, terrish. U, thash qyqja, unë thash pëse a kum postu e kum qita, tha po, tha po. I thash ta lumit e kanë hek, tha se kanë pa shumë, tha vesh një 300 vetë. Ku mira, unë thash a ki hek, tha po. O beso tash ti kur marr me këtyr ndaj fotografi, zguxoj me prek shumë. Veç këtyri, domethënë te fotografi. Ne kishe pas like sa goldi. Ku? 1 milion. Jo, me teknologji përni me jam shumë rapa. Po do po. Pasha zotin po. Ma dal. Domethënë ista domë, edhe ti jesh ata la me dorë pilona. Jo, me dorë spilaj aty mi pull është me prek. Kam fjalën për teknikën. Teknikën e thjesht kryesore bidike. Kem të fol për ma hiret, o thash ma vonë, do të flasim për nusën. Ani prevalon, folëm për nusë, po ku qatë shumë e kanë lodhë shkretën, po që ka me bo dhe jo? Qonë pushim, që ki me bo? Po aja do të orda për të pushim. Pse, që ka u bo kjo model kështo, nusja, nusja, nusja? Në cizë përpesin dikuj, ose mi lindë mi, përbohet ma i famshme beba, se dikush mu martu ma famshme nusja, për që ata goldi asë përkallëzën me kanu feju asë. Valahi, është shumë e vërtet që asnjëherë s'kum anu me pas vëmendje të publiku për diçka tjetër. Me kësi gjana kur njët? Me kongë, po, normal. Po nuk e di vlasë për diçka pëndohet, pasha zotin se diçka pëndohet. Su një nëllë heqë? Se di, si kur me trujt e dera. Ade me këshu shka pëndohet dhe me njëherë me qëtë. Me se keni nëjë shpionë në shpi që për nga për nusën e për? Jo, nusëja për qëtë fotot në Instagram të vetjen edhe për marrin, për shkrujnë. Po, shqyrë zotit që janë për të mirë që i thojnë të na, janë pozitive, po mësot edhe ajo, që me bo? E ki djallë në dytë, alo, po martu? Po, i ri është praj për më martu. Sa ka kuj maturën? Po. Ta është du të më martu edhe aj? Po, kismet, kur për e ka kismet më martu, po një herë zbesoj, sa është i vogë. Bote famshme edhe kenusja dytë? U me ditë. Cili e koma? Se di, për ato se di. Unë i kom këto dy... Dëj artistet mijat cilat për qef ishin bo nuse e jotja, veç për më bo të famshme, se kështu me prallë sun për bo në të famshme, për që djallin e dytë, për të jabë dy propozime, që ku është dhe goldi, doja i... Doja i dhondrit, që i pëlqene, e ona mërë e valoj. Valoj i shkreti edhe me pas menër më martu që ta shështin, veç me nejtë ratë. Po aftojmë kandidatën e parë. Êshtë nga Shqipëria? Nga Shqipëria. Mirë mbroma, mirë mbroma. Mirë mbroma. Mirë mbroma. O, a që falë t'ju oproj për dhe pyrë? Mirë mbroma, si jeni? Qa kaloni? U, pu, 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 mirë mbroma, mirë mbroma, mirë mbroma Kosovë, mirë mbroma Shqipëri, mirë mbroma të gjithë bashkëqytetarë ku do qeni. O, zoti madhë, dekësha une për ty, dekësha, tura, tura, dekësha. Mirë mbroma Sjeni, si kaloni. Mirë, falemderit, mirë, po ju? Falemderit, mirë kaloj, mirë, mirë kaloj. Më falni, kam ardhur të përshëndes të madhën, të bukrën, të bardhën, më të zez, më të mirin, bilbilin e degës. Balon Maloku, qëfa i bërë kështu si Malok? O, zoti ma, i bërë një Malok i vërtet. Të marshat keqen, kam shumë emocione, kam shumë emocione, sepse dua të martohem me djallin tëndë. Me djallin ti? Po. Dytin? Po, a? Ska lidhje të parin, të dytin, të tretin, të rinda keni në rëndë. Të lutëm, më prano, për nusën tënde. Shqo, ndështa, edhe mund të musë që përqej. Ta bak din me qitë edhe pëso është të Shqipnis? Po, a? Po, në mesoj, gjagji valoni. Dhe të qesim tabaka, dhe dim të bëjmë shumë gjera, të përmtoj se do pësohem, do bi në vi, vëtëm të martoha me djallin tënd. I kam të gjitha. Dhe jo, këse nuse pa vi trupit, ki bark ti nuk shkanë. Ti ku ke shumë e bukur. Falimderit, o sotot! Falimderit, më shkrimit të tërë. Të lutëm, dhe gjom, me jep ko që të shpjegoj vetën time.
Gjo, unë kam kryer shkollën, kam kryer shkollën fillore, kam kryer shkollën e mesme, kam kryer shkollën e lartë, atë shkollën ansore, kam kryer të gjitha, kam kryer dhe fëmijët. Kam tre goca, të mira, jam shumë e zonja në punën time, dhe gjo, se unë nuk të ta mundoj shumë djalin tënd. Fëmijët i kam të kryer, nuk do ta prek me dorë, të premtoj e tëra që më duhet. Ti vjet fëmijë hazër, Nita. Hazër, a? Të gjitha i kam, vetëm famën nuk e kam. Ajo më mungon brenda në shpirt dhe doa ta kem patjetër. Më falni, s'dola nga veqja ime. Të lutëm, ki më shirë për mua? Mund të martohem me djalin tënd? Koza. Do martohem vetëm pak. Do martohem vetëm një çik. Vetëm sa për fama. Po. Jo, a? Falni. Falni. Mund të intervenosh dhe një që? Falni. Falni. Ma mirë qikat që i pas kem. Heru qikat, ma mirë e ki. Të falim derit ty. Janë kështë në derit. Ti gjatë derit. Më falë, nuk është në fjallorin ti, ma jo që tash. Shpresoj të ati një fjallin ati jashtë. A që mujtë denu se Shqipnisë? Zotë! A që mujtë denu se Shqipnisë që shtu me pasë? Pse jo, nëse veç kanë tashni. Shqipnisë, së gali më gune Shqipnisë, ama. Ska lidhje ka i thoshtë me rëndësi me pasë. Norë me keqë pijen, s'ka nevojtë. Norë me keqë pijen, jo. Për në lënë idealën e dytë pa u martua, a këshyri me nusën tjetër, kandidatën tjetër? Kuko brevalon, po thua, po pasë. Nusë t'i gjojnë vetë, nusë t'i gjojnë vetë. Po për thomër të bomë edhe në është asë bepë, pitojmë edhe në është. Kjo e gajdështë. Këta kemë për drenicës. A drenicës. O në prezantë të në vetë. Përsa bolë zojat janë këto drenicës. Mere më Roma. O, zotë përdo me më rotë likë. O, kuku. Gjyqja one. E mirë më Roma, Valen, a është që të konkursi për reqë rritës, se morë me konkërëku? Por, no, qka ki më na prezentu di shka? Unë jam e pregadit në shumë. Pikse pori, për prezentuna, unë jam Gjylla, për Drenicës, konkretisht për qytetit Skënderojit. Po, kur të bon area jute, kom e ndru emnin me bo Gjylljet, se diqish për t'inglëm për Gjyllë ka të narë, s'ke fërë. E për thua? E kur të bon area jute, Gjylljet, e po më duke që po të një dreqë të më kënu, oj Gjylljet, reja jeme, kom me dorë si qikët. Të legë për të me mëro, që. Këjtë kraj njëzë më kanë që. Edhe, une po duhe dhe më prezentu, kam të kryur nejse shkëllën fillëret mes me fakultetin ekonomik, magistraturën e kom kry juridikën, mardhonjën ndërkomtore me vjerrat e kom drejtimin. Shumë të mire maske. Jo me specializume për qëtë punë, edhe une për më bo reja shëritit, valamal, gjithë shkabre jo më gjendje me bo. Sakrifikuna, të notën rriqut për, se krej të thonë, qka ka shëreti që nuk për rruvët, e ate këmë sunem për tole, nuk për dëfke me flajt, kështë, asë kështë, për dëfke diqysh si gjeno, ose me flajt qështë. E të notën të rruj, ti kur merë hëzë më këthy kështë një kran, të mëjnë në që këthë drejto u kështë, pasha zëtim për, edhe për t'i kalëzë edhe talentet e mija tjera, unë e di edhe me marë dyrë, ata marë dyrën. Ja, s'ka nevoj. A jua, kudri, që honë kështu plosa, atje t'u ishë unë s'ka nërë. Ani, ani, ndash pa qërë merë. Ani, përë që, o, kanë mu kollë me fikrive që vri dresë që thonë, Hajtë se pja marrë dhe këtina, këllegët. Doja. Doja. Dresë që të hongë doja në reper, burri. Për interesant që farë familje e mirë. Edhe të menodi me bo. Veq, interesanti që ratë kur të bëjt e menon s'kom fërqef me mnejt nga atë, se na drenicës kur t'i bojmë adin si mbëllet komptore fërt emocionumi, e tut në t'i shtithojt në fët, të nëzirë i gërklonin, ka dreshi. Jë, jë, veq adin që kërt emocionumi që e përret.
E kryva dhe këto, tjetër çka, edhe jam gjendje për hir të dashuris me djalin ton Adin, sakrifikuar na krejt, kur nuk e nguci, kur nuk e rrehe, aj najherë me mbo fort nervoz, kështë e kthej, ku që mu qkyu noza pisikletit dreqje, e kthej ka kuqi Adin, veç, nese, ka njëherë në trollt Adin, edhe ti shërat, fort kështu dim, Adin këto të rejat, e pu, goti kesh doaru, edhe përth t'i ngëj, më panë shpreje, dresh, se atin, kërë po thujnë, këto trejat, jam e rënë, s'kam nerva mja ngu, vjerës ta me përthat, jësh për zëtin t'i ngëj, shëjti sa të dush për mu, kënash është liro, më pak i mshili hund, nuk ka derd, edhe kom të t'i loj, edhe ta pi ujen, pu, edhe jam në gjendje, ti, për shambull, diri sot, këthesh prej koncerteva, prej dorës, ma vënë nuk flej, qutri, tani kur të vesh të vesh të mno notën e mirë edhe shkoj me flejt, për as të të mitë nuk shkoj, kur nuk e veti burin, vesh ju pres juve ty edhe lullin, kur të vene atë shkoj non të të mitë, e më dhu për në shkoj, për valohin, për se qëre këtë të shirit fort, janë të ranu, shumë, nuk e bojnë dreka në i shret, veç i thujnë burit vetë, hajde dolle me hojmë ka një hamburger, jo në mësukesh, jo pasha zëtën e madhë, ti pjek gjylla ka 4 bukë, sabahëm sabah, që o, matë kona mja njerën se mi hongër, besëm në zëtë, po, edhe bukë ti pjek, edhe qilirin e bilmetit, o, drita bëj, me kësë, me djathë, me tomël, krejt veti zo, kupin pi notit, adin remzia e mutrat Mustafa kërë të shujnë, krejt kollën prej notit, të, të tërshka kërë gjë besoj mjaftën, a? A, a ki Snapchat ti? A, Snap, jo, a Instagram po kam, po Instagram, a jëmë bërë e a shëritit. Që, po vendosë komisioni që tash? Jëmë e du që tash përgjigjen. O, rehe hekri sa është din dzejtë. Se va mojtë nuk e din fortë më lypin në Skëndera. E përse po ki qef më bo nusja jeme? O, zio, të ka të lëshu që repulli me më të ljetë, po do me më rapet! O, shumë se ti qysh fort je e mirë, je kojshme, o, qysh kënën po mirë. Tani e besa dhe dollim në rem bashkë, ti dalomën e në dalomën, veç edhe një probleme kam. Se tut në atani kur dollëm adin rëndë, se din cila është reja, cila vjera. Se ti diqysh si na e mire, bukre, mo dhe ptyre, no, kukunone, shumë kam qep. A, bona as, po bona, kalzëm. Alaj, du të me mendu. U, shtriga njerë! Pës kam pos faj, që ju kanë thonë vjerave shtriga, qërë që ka pëtë thonë. Pashkun kisht loqit. Për të morteve, e me të adhezë qirin, e mos të kryft punëve që ajo, që së shkoj të burdushi, me të bose hire, e ja ka mu bore e ajote, ja gjylla në oconë, të ka mu të ranu. Se, së kjo që adin të thash të abëj, kështë të abëj, ke vesh profushot, për notën e mirë, në dash. Përshata në myti, për mëtimet këtë jetër samë, për në dolin këtë jetër samë. Do të flasim pak për, i përmeni do kolege, do të flasim pak për gjelozine konktarëve, pak me ty, pak me ty. Gjelozine konktarëve në përgjithësia, ka, a s'ka? Me thonë s'ka, ka gjelozine. Ku është e ma shumë? Qush po menon ku është? Po thu që ka? Po. Do me thonë, kur thu ka gjelozine, ka lëzëm ku pëshe që a gjelozine, qka? Po nuk duhet me pas, po fatë keqësisht ka. Ka. Pa të keqësisht ka. Qka gjelozojnë për shemëm? Në punë, qka tjetër? Punë profesionale. Po dhe pa gjelozojnë pëse fitan ma shumë, a gjelozojnë pëse tipi bën një kongë matë mirë për jaqëllan, a isë për jaqëllan? E, aty do të me pas, ata më nalë kongëtartë që gjelozojnë, unë mendoj, mas pari kanë probleme me vetë vetën. Po a? Se kongëtari nuk duhet me gjelozu, artisti zban me gjelozu. Po dhe pësa kini mu martua? Jo, mu martu. Kjo është një dhunti që e ka se cili dveçant. Se cili e ka vendin e vetë. Edhe në muzik nuk ka numër një. Veç një është edhe s'ka. Shqyrë që janë shijet të ndryshme edhe kongtarë të ndryshme. Nuk banë me gjelozu për arsye se
kot gjelozon se nuk mundesh me ndryshu shijen e tjetër kuj. Ti dush me punu, me afru diçka të mirë që me dasht edhe ty. Pse ti po munesh e tjetër kush s'po munet? Po tash. A pja qëllon dueteve, a pja qëllon se thojnë karriera zgat 4-5 vjet. Edhe mas 4-5 vjet të s'munesh më kon top, po këtë është aftësia një artistit, a mundet me përsejt që 4-5 vjet që dhe i herë dhe 2 herë dhe 3 herë dhe më najtë ma gatë? Valon, mas pari du të me mendu për vetë, ti si këngëtar e jo dikush tjetër për ty. Pa morë parasysh a ki producentin e fort që thojmë na, a kon e ki. Nëse për veti nuk mendon me punu mirë, mas pari unë nëse për veti s'mendoj diçka me botre, që pres dikush tjetër me më ofru një kompozitora, një dikush tjetër, normal që nuk muj me pas suksesin. A gëzosh kur dhez një këngë dhe thu, një ofut atyra? Jo, qëre, është e vërtet, jo, për i natë, se na punën e bojmë për qef, e bojmë edhe për të tjerët, se publiku po në mba neve. Do me thonë, na jemi shërbetor të publikut, me një farë fjale. Tash, kur të bëjnë një kongë të mirë shumë, si do mos kjo konga e fundit, qa që më ka pëlqy, me njëherë, kom njësë me mendu, o zotë, sa e mirë kjo kongë, qka do të bëjt tash unë mas kësaj kongë? Po do problem, që to ja shëllova, shka me bu tjetërën, se mi bojnë ma do. Se cila kongë e jemja që është prit mirë dhe ka pas sukses, unë gjithmonë jam prokupu, tash kongën e radhës, që shka me bo, a du të më konë edhe ajon këtë nivel, a jo, edhe është shumë problem. E për atë arsyje, gjelozia nuk është, nuk du të me pasë vend të artistet. Se nuk është një vend që po ta nxen venin ty, po ta merë karriken ty, edhe ti kemet pa punë, ose kemet pa tender. Po dhe si punat të ndirave që fitan kështë. Shumë një krasim do ashtë ta me bo. Se cili e ka të vetëm. Po, ta ka marë edhe ti, normal që për gjelozon, pëse po ti bënë që ato. Arti është krit një bot tjetër. Arti është diçka tjetër. Asë unë nuk muaj adhurus e goldit mi marë, asë kytë mitë. Mësi po flasë, mësi jo këj këto. Muni mi bashku. Na, pikrisht, shumë mirë. Mirë po, kam fjallën të gjelozia. Edhe ajo është smundje. Ajo shumë... Dhe që kanë kolegët, a? Ajo shumë e keqë. Po flasën për gjithësisë, dhja e kanë, asë e kanë. Nuk duhet me pasë. Ta kanë i notë. Jo, s'po thamë që ma kanë i notë. Larga saj, jo. Po flasim për gjithësi për gjelozi që ke pjala e gjelozis. Ka gjelozi, po nuk duhet me pasë gjelozi. Duhet, ti se gjelozon kërkan? Jo, valla kërkan. Heq? Heq kur. I lakmoj dikuj nëse ka bo diqka të mirë, ta më pëse mësë me punu diqka. Ta pas këni notin, do këngëtora thanë kur ka pa i raj strefin, shëveti ka thonë, ku që shme mujtë me mëritë si që kja me bo nëse. Ja, s'ka mundësi si i raj strefi. Ta shë i raj strefi e ka një përmas tjetër, një zhanër tjetër, një rrymë krej tjetër. Unë me aftonë me nejtë që të ku jam, nuk pëdu ma shumë. Besa zdënë ti se me bo më jam syti e galenë edhe asaj. Jo, të lutëm. Unë kam qëtë miruj që ta adhurus të mi që i kam. Se po kjesh gollë për ima po, kjo kuja kam sy ka po sukses. E di unë ku du të mi jam sy. Ka dalim që për e pate rasti konkret me erën edhe me këtë. Duhetet ma të forta që i ka pas mos për i ban me dzenin. Qysh? Me dzen jetishin, në Gjakovara, ki leun mra pa të qatë. Së është e vërtet. Së është e vërtet. Pa ki bo me dzenin duhet që mos përbën, tash me goldin. Po dzenin reper nuk është. Jebës do me thonë ti këtë reper, ne i kongë dush mi bo dhe tekno, dzenin tekno e mirë. Jo, nuk është puna. Këtë më varet pej temës të kongës cila është, me këndë mundesh me bo kongën. Kombinimin me këndë mundesh me bo. Edhe unë e komendu që qëtë kongë ma mirë se goldi kërkush të mundet me bo. Se ka dhe repera tjerë janë krejtë mirë. Qëpse do mi bo në i kongëtarë në dy motra, jo vla motrë, për shemull, jemi motra, dhe shka, është një kongëtarë në Shqipnija i Sabjani. Kumbo në kongë dhe për motra, po kumbo veti, kumbo motra. Vetëm, po motra binjoke. Po, vetëm. Gold, a ki mështu dhe shka për gjelozi në kongëtarëve? Për di, po jo, për shumit të në fa, që ashtu gjelozi, shumë më kesh me pos gjelozi, me pos një farë, i nati pozitiv për me mëri, po i diska tjetër. Lakmi më në qytë, po edhe i nati pa më për të mirë. Jo, i nati unë të mëri të shkeli dikon tjetër. Po i nati pëse bonjën të bëjë edhe unë e ma mire. Apo këtonë, edhe me pas një lidh vetës një farë i nati që një farë pike me qitë që po përda me mëri. Kështu që gjelozia për me është e kjeqe. Unë e për para pëthëm, të edhe tim njef që një ko shumë gjatë, edhe e din që shumë kone dhe që shumë. Unë e qash dhe me thonë që s'ka më gjelozia as i nati me as njëre për, me shumitën, jo me shumitën, po me krejt foli.
krejt, edhe me ata që ka përpara, nashtë të kena pas raportit e mira, me ketë ja këmë zgodorën, nësë me pas kërë partkeqe. Vëtëm, se këmë pa që mu që ka më ka dhonë zotit, si e për kuj. Edhe që ka ka dhonë atis, ma e për mu. A vëtëm, që ka është riski jemi, s'ka ku është jemi. A jetë ti me ndimit shto? Se di pasha një zëtë, nuk di me kënunë. Po, ama kjo punë e lirë, dhe me thonë edhe që shtojnë me i gra punës. Jo me që me nejtë, dhe me thonë, majtë se më vjenë mu, jo zëtë vjenë. Dush me punu, edhe zdo si të jepë, dikur nëse njerë, dyherë, tërherë, dikur ka më të ardhe. E dalimi që e fati era i strefi, për shemë për me mëri vërasën, se tëllë i ka qef me mëri në ashtë i famë botërore. Po për shemë famën që e ka në këtë ratë, qyreti, shemë era nuk e ka. Sa do kofë që e ka botërore. Gjenerata e nonës tem, për shemë asë nuk e nga, asë nuk e nga. Me bëni kongë qyreti, nga qyreti. Më dorsht me boj, dorsht se ma atmosferë ma bën qyreti se era. Po jo, po jo për atmosferë, po për shemë ullë është e mirë rita ora, apo këpëdon? E njohë me krejta, ma gjeneratat për shemë ullë më përpara nuk e ka njohë, të dikush në ashtë i halon nuk e njefë. Apo këpëdon? Po se cilë e ka atë kohën e vetë. Rita ora ta bën atmosferë, dorsht se po gazillat i ka i natë, nuk. Se cilë e ka kohën e vetë, apo dhe ma mërë mendja që se cilë e ka atove, du të më mundu me punu, dhe besoj që pa gjeluzi me arritë. Mirë, dolim të mramjet. Hadë dorsht ma të këto, të mramjet. 2007-2008, na për shembull me prall, gati çdo vikend, çdo të premte, çdo shtunë, çdo dille ka pas mramje. Qash më një 3 vjet, që të isha qysh s'po mërzit e njerës. Mramjet janë të vazhdu prap, pa në irisi. Jo, nuk ka irisi, unë sa për i vrej, nashta... Ta shubo ma te për mu, unë që shpisha. Për para, kalëzeshin, shkryshin, ukal, zëlfingeni, janë e qytetë. Ukal vitë dërturi, 500 vetë, 700 vetë. Ta shmo kërkush nuk e shkru në 500 vetë, 700 vetë, po veç që qesin vetën fotografi në aeroplan, trak dhe me kom rami unë alo. Ashtë të vërtit, te i dikun ashtë të vërtit. Po, ta shë dalojnë edhe kongtartë, unë mendoj që pak nështë adhe i kemi lodhë. Kënë i kemi lodhë? Diasporen. Nështë a janë lodhë pak. Ta shë, nështë a fajët i kanë krejt ka pak, edhe na që po lakë mojë më shku, edhe ata që po organizojnë. Po, kur të nalmi me mendu, ka koncerte mjaftë, jashtë, se janë festat. Ashtë nëntori, ashtë vitiri, ashtë shkurti, ashtë marsi. Me thonë, 4 muj kemi që ato 4 muj, po vakiz, gjasin, një mramje, jo po, do me thonë, një fest, një fest festohet nështë atë 3-4 vikende. Po. Të që pëmdo këtë adi janë bëllë. Nashta varët edhe prej natyres të këngëtarit, nashta adhurus të mi, nashta ma tepër janë njerës familjarë që shkojnë për sala, ku organizohen. Goldi është një natyrë pak ma ndryqë që nashta në për diskoteka, edhe kjo është këngëtari i familjeve, i njerësve familjarë, se në këra shumë bashkë me pasë edhe mramje jashtë. Po, kjo është i dyanshëm. S'po thamë edhe onë që nuk jam ku janë të rritë. Po, dhe që ka vishë kënë këtë vetë, ku ta përmlejtë dhe stanë begin ka herë atë. Po, po, për atë arsye po themë. E, unë jam në ashtë një natyrë tjetër që pak ma ndryshe. A tu kanë mërzit vetë mramje ty, a të kara fama? Se di. Jo, s'mu kanë mërzit mramjet, po na jemi mësu valon me kënu, me pas publik. Me pas publik, mas pari, mu knaqë, shpirt nishtë se artisti mas pari knaqët, shpirt nishtë kër i që publikun, të nga mendon që i ka me marë dhe paret. S'pa kun po flasë për veti se kur kum nisë me i knu, s'ku menu që një dit ka me marë pare për kongës, ka me pasi kongën si eksistencë, ndoshta. Po kum knu për qefi që e kum pas pasion kongën edhe, për mu kanë me rëndësi shumë, kur dalë me knu kongën mirë dhe mu knaqë publiku me më durë të rokitë, e me pas publik shumë, po. E tash, po mungon a i publik, po mungon, do me thonë, jashtë festave mungon. E për festa, është e vërtet që ka gjithmonë, është plotë, ku do që shkojmë, jashtë festave është pak ma ndryshë. Ja, dorsë ma martë pa parë, veç me shuplaka. Ja, ndoshtë ma nuk rejnë shuplakrejt, veç qyri. Jo, unë i përsis dasmorti, thëmë që to dyja veç me shuplaka, se ma shumë knaqët. Po, mërë pëse jo. A ki bo parë shumë? Jo. Se? Kush ka thonë për që i kam parë shumë bëllë? Nuk ka thonë, thash a ki bo, nuk thash ki. A një e dikush me parë, ndoshtë a me thonë, a thot dikur vëlla kam parë bëllë. A do mungi? A do mungi në? Jo, mungi mati. Gjengi mati, mati. Në atë aspekt që kam shumë pare, nuk është parja gjithë shka. Na kemi
Jo, dhe po s'është para, po e leqë aty ku gjusë, është kjera, pasunia, qëtu e në shërë? Jo, balon, qërë. A të blinë me para? Tash, në krasi me shtresën, me shtresa tjera, në ashtë ju dukë mi që kemi para shumë në Kosovë, po nuk është e vërtit. Kemi një jetë të mirë, mi shkollu fëmijët, me pas një shtëpi, një vetur të mirë, me pas një jetë mesatare normale. E jo, si kur na paragjykojnë, që na kemi pare shumë, që na knojnë për pare, normal që knojnë për pare, se gjithë kush punon për pare, ti ja punon për pare. Una? Po. Ja. Për shka punon ti? Për popull. Euro. Për euro, e. Se cili që, dhe ajë që shkojnë në gjithë. Për pare, po së në fitoj, moj e ti e shuet, mes ma nëzër guje, ta shkojnë. Se mërë, mes më ta, po, qërë, se cili punon për vetis? Shka e për të hekë që sa vjetë që dojmë të punu pa pare, veç me mujtë me gjallnu, ma si. Po, dhe namër, po munomi me gjallnu? Po, unë të ashti së në bëna aktor, së në bëna moderator, si ti unë e kam, unë në teme që unë dhëtë me knu edhe që aty me marë pare. Që në bëna aktor, këne i bëtë aktor e s'kom pare. Qështë? Qështë? Kalëzëm e sa pare e ki, më s'ma le pik. O, valon. A njëhet kalëzëm sa vjetë i ki. Valon, thesi shkyna, ke pa thesi në shky. Kër ti qesish, ato kërku s'ponallë. Thesi shky, në s'ki pare gjilpon, mi blemi kjep të Nuk lipi të shka ma shumë, qërë dhe mas pare e kom shnetën, koncert e ka, publiku për dhe sa më donë më tiren në organizatorët. Që që, kur nuk thamë ma vëdhen, kësha pos ma shumë ose të shka, më ndona me pos, qaq sa më koni knash me ato që e kom, nuk e kom synimin me mri me pos milionin, ose me pos një Ferrari, ose një diçka që e ka në diçka, për me qashtu një kjerë i mirë, sa që me mikri punë të mija, ka shkoj ka kajnë. Edhe shëhet i 5.000, cilit e e ma përpara? Po, ja e për të dyve. Dyve ka 5.000? Në Sarrakut kujtë e misionëve. Me gjithë qërë. Qa dalën për këtujtë, mos do, që tu jetë. Mune borgjën, kur jabë dhe kur jabë, dikona përshemë mundës të është në zorë në i shokë ose familjar, borgjë jabë gjithë mund qatë sa mëjmë i abu halal. Nuk jabë sa mëjmë mu prish për të. Jo, unë në zorë sëmë, dash me i abu halal, kështu për qefë, se në zorë sëmë, vishme të livdojë, vishme të Nuk i gjej, nuk i gjej më loq, më ndonve për to, po kështu që dikon shumë kon që e njëfë, dhe më thonë e qesë gjithmonat njerën para parët, nuk e kom gjithmonat parën për parët tina. I s'pët lipi u va, jo. Nësë ma vjerë për ty e nësë. Jo, mërë t'japë që shë jo u va, pësë shako lidje. Kur me t'i këti? Kur t'jep zoti ty? Dhe më thonë pas ke parë, që tha, sa vjetë i kisëm kalzolla. Pse po më vitë? Po ves mërë se si ka plak e shkur. A po, a? Qështë po plakna, po s'pëshe. A s'pëshe? Jo. Zarë mu kanë plakë sytë mu, po kur plakën sytë ma qesin me rudha, jo vija drejta. A me shta rudha të syve të mi me rudha të pjës tonë e me një? A me shta zu për një me? A po mbesish për një me për hajgore? E di, a me do me të kalzu, ne? A po nej, se dhe thash, në shta tu ka bo me rakun, kisha kalzu, s'prish pun. E di që e 78. E di, e di. 4 vjetë për se me leja ka njësë me kënu. 74 tenë. Kujtohet, atër i kom pas një 3 vjetë, kujtohet si sëtë, kur kem shku mingu. E vazhdoj me vlavin e vlavit. Mirë më Roma. Mirë më Roma. Sene, ajne, me irë. Që shiti? Mirë më Roma, sene, zotri gold, zaja. Mirë Roma. Rejtë, ajne, mirë që është pakallonë. Mirë, falem dire, ti që shetë. Valon, ajne, mirë, falem e nirë. Valon, që është pakallonë. Familjen se e ki. Mirë janë kështë. Babi si është, ka shpia. Babi ka vdekë më ti. A, falë, valon. Falë, valon. Jam habit atë. Kanë bëdu pëtet ki më konë, hajtë. Ti ki. Ane, ane, ama të ke posë ma shumë tekst që atë, po është ka me bo, atë janë. A, mirë, hajtë. Valoj, babi më ka dikë, mëti, po shka ka të e ka ti? A, po, ta lujta mirë. Po, fale me në irë, më kam bo depote, do alan atë. Që, a su kry zxedhët, pa u kry zxedhët kanë bo depoteta? Po pa o kryu zxelljet, po bo unë ka 100 edhe depoteta, se kur po kryu në zxelljet, s'po jesin as ka 5 atë. Bele, shambe, shkurt e kanë lonë që to mandatin e depotetave atë. Jo, bërë nuk o shkurt, se bollion 4 vjetë, sot dush.
Jo, bërë aty të pas ka përzime, Zvejtëra, Gjermanizë, në Kosovë në ka zgot 4 vjet as një mandat, valon atë. Të pas ka përzime, i zanë, këtus në kalon as 10 dit mandatin, shumë shkurt para me, na, ka 110 deputeta pe së cëllës parti, 35 partia, 40 gjithës, hejt, 4.000 deputeta, Allah e di sa më shumë shkoj. Dhe s'ko këtë full për mandat deputetve, ko këtë full për fushat. Pa po dhe valen e, por që ata përëm, ka 110 deputeta, 4.000 deputeta për bojnë krejt, dhe det nga kanlon asni rrug s'po nga del. Bilet nga kështë lon fushatën një muj dit, një rrug nga kështë dole atë janë. Bile, për shembull e kësh me mora dhe honora, orin aty, korgja, në rrug, 300, 400, 450.000 euro në kësh dalë si deputeta, për di. A, mo, e kanë lonë shumë shkurt, e kështu valen, më lejoni, që ta shpallos pram plan programin tim, se deputet i arshëm i Kosovës, në emisionin të ujaj. On vëllave e vëllavet, si qytetarit dhe vëqëm i Republikës Kosovës, kam vendus më bo deputet i Parlamentet Kosovës. Ku e falemenderoj familjen, vëllaznit e vëllavet edhe krymyllat aty. Në këtë fushat, une mund të shpallosi bagajën tim të sukseseve që kam pozë valon aty. Në këtë bagajsh të sukseseve janë fabrika krymyllave. Suksesi numër 1 e kam hof fabrikën e krymyllave me kapacitet prej 100 milion e krymylla. Dhe kapaciteti punturve 45 puntur për një ndërim aty, dhe 80 puntur me dy ndërime, ku në të cilën fabrikë punojnë dy puntur. Suksesi numër 2 aty. Në fabrikën e krymyllave ka rritur që t'ju futet kelpci krymyllave. Mirë po, unë si ekspert i sigurisë lartë dhe i menagjmentit të fabrikës, kom arritur që brenda 3-4-5 dite, ta zgjësoj kelpsin ta qes në kurth dhe kokorleci jashtë e kom qita aty. Ku në fabrikë ka pas disa dome materiale aty. E, Allah, ati pas ka ungër kelpsi kërmjullat ta? Ja, be, valen, do me materiale janë ku ka shpërthy këtë teli që ka hi kelpsi, që atove që kom janë dëmtu edhe gërzhullet e krymyllave që ka të kot me hongër atë. A më s'ka mujt. Dhe suksesi numër 3, nga në vlavit vlavit është ku e kom bo kalkulimin si me arrit që të bëm deputet atë. Unë vlavit i kom 15 djemë të grove dhe babës teme aty. Ku ata djemë të grove dhe babës teme, 5 prej të yne i kom vlazni prej babës. A një prej qëtyne 5-ve i kom vlo edhe prej nonës aty. Ku edhe të tjerët jënë vlaznia e vlavit. Dhe djemëve, dhe grove, dhe babës aty. Ku gjithësejt bojnë 15? 15 dhe vlaznive, ka 5 shuk, po bojnë 75. Here ka 4, po bojnë alo ma shumë. Here ka 3 shuk të aty. Vazhdo. Here ka 4 shok, po bojnë ma shumë atë. Here ka 3 shok, halo ma shumë, ku non stop shko numri të rri. Ku gjithsejt bojnë 5.000 vota atë e vala. Dhe unë si ekspert i qoshtjes matematikore e konsideroj vetën me 5.000 vota, jëm deputet i Parlamentit e Republikës Kosovës. Faleminderit,
S'ka nevoj ka qaza jam e me një votat, mu e kom betizat puna. Faleminderit, Valjan. Ma si kemu bo deputet, po ta shi karikën teme? Ola, deputet në erë, ta një bunë në krye parlamentar, atë e Valjan. Reqë tu, karikën Tarshova, se du me fol pak me Butrintin. Butrint, bënu gati edhe një kongë për fund me naknu. Qa gatrejt e ti? Se me të pas këtu, mes me të vetë kërgju, mes me të marë në pytje si utë bazbanë. Që ka me pas treku me musie. Me musie, a e sinonit? Që sa si kënë gjelan, e din. Që sa si më kënë gjelan, si mi kini vjedh votat, mos i marrë dheq. Jes di kina vjedh votat. Valoj, po, 800 vetë më kanë thonë bravo aty në Facebook, më kanë shu 800 vetë bravo këmë votu për ty, plus se cili ka 4, a përbojnë ma shumë aty. Në fundë më kanë dollë 170 vota. Sa kjo orë në gjelan, votat i ke pas, tash po vjen. Pa, onë e vota pas ke pa. Qa gote e, tu bu nej konga në albuma nej? Po jem të e bënu një album live për sezonën e verës, jem të e bënu një kong me klip. Dy kong vërtet, po njona del tash para sezonës, tjetra del mas sezonës. To është masat dush? Po mirë, është bere qëtë. Qa jo, shumë një, me Bitonin po? Kom punu me Bitonin një vjetë, jemi shokë. Ku këtë pëjsh, nese. U murë veshë e punë që të putë. Mirë, mësa pjerë të mi sonë të i po? Qa ta mërmenja, ka perspektivë? Kjo këngëtarja re, tarë nga mundet me buaj e mënë si ti? Shkëndërten. Të thire në shkërë. Të këndërten. One, me pas perspektiv, më buaj si këngëtarja në Mirjohën Shërit e Beluli. Që në kënë këtë polish, bënë kështu jarë, rap. Êshtë respekt. Të shkënë ajo... Falemderit, Butrint, falemderit. Të shkënë ajo... Që shë patë një këngëtarja njoftë në qështu qove? Rita Ora. Në zhmi e pa grausha, për në zhmi e në të në bëni, që e kjo, edhe ma shumë se në zhmi e kënan, edhe ma famë shumë se në zhmi e është, për na veç kur të plakët njëri, ta shkësej pëse s'pidolin rrudhat na... Valon, dashtëm s'dashtëm në i në rritë me kongë të shëritës. Veç valoj, ku dolin një ditë rrudhat, kanë me shpërthy kështu, po, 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 po. Po ashtu edhe në shpi, sërë të kurusët të ishë ose të ishka, në në hemë. Një shumë, për që ato pëtëm se... Pa e bo 30 vjatë si dalin në rrugë, dhe valo, sashtë. Nisë të shtoti bënë në zvirës, tashtë. Mos bënë në gore. Na e në rritë me medolino, me frutolino, këta e në rritë me kongë të shvetit. Vitamina sa të dushë. Falim dhejët. Për fund, kongën hozër. Qëka në kam jetë pa full për fund? Shërët. Vetë ti qka donë me vetë, na jemi më safirë tu. Ku e di unë e qka me të kalëzumë? Qka po ta pytje me bo, bona, ti ta shka të delë. Më më shme thonë, të më kish vetë edhe që të punë, po nuk e më vetë. Te, dira, grote, kanë marak me bo lama. Ma beti, na? A, që aty të olgonë mirë me bo intervjistën, ke. A, për di shka e në këta me zveti? Lazni e motra, a jo, be. Unë e pesë më dhe i t'i go, shka a kia dhe pej babës edhe pej nënës, e t'a dyrë, be. A unë e vesh një e kam qa që pej të dyve, pesë më dhe i t'i kom pej njënë, dhe veç. E lume të qëfare më tre paske, veç e lume atë qëfare vëllave, a pasha një Allah. Marak e kam që të vlarën. Po a? Dueti i arshëm me këndo tjetë? Nuk e di. Qësh nuk e di? Jo, jo, më barët prej kongës. Qka du me knu, edhe gjoj edhe... Polja me mamutin i dit, ta i kom do kongë hazër, ta po s'pëdi me këndë me knu. Pa jo, qështë jeti me qëshfar kongë do me bo, nëso kona i kongë që du të me knu, unë, knoj unë. Po. Nëso kona i nëj tjetër diqka që du të nëj kongëtar tjetër, knon tjetër kush. Konga, valon, konga nuk bëhet për hatër. Qësh bëhet bërëti që s'pëdi unë me pas ditje që a bo vetë kongëtar? Jo, ndë gja. Une me knu një kongë me ty, se të kam shake një përmi mati, po t'i si e kongëtar. Së m'ki provu? S'kom një, nuk e di. A e konë në përdoshma ku kënë knu në? Jo, jo. Pse nuk e di? Po e se di. Jetë të para gjyku? Po thua. Po. Unë muj me bo kongë që ato ta lo qatje. Atë qetrin e luatje, se cilin kongëtore luatje? Se po rrinë pra? Po për që ato për thëmë, se i loqatje se largohen për me e ku të mënëjnë. Po a? Aloj. Jo, e se zeshtu ne kënoj mirë për ndryshe, po ju që më ngoni nuk dini me më ngu.
Sunt me kom të mirë, po juve ja u qetë keq. O valon, qëre, na po bojmë hajgare, po bojmë muhabet, po, po sincerisht, tash kam respekt për krejt kolegët e mi. Unë e kom cik edhe sa herë, po e cik edhe tash, varet krejt konga që para është, mandej edhe bashkëpunimi caktohet. Me thonë, kong që lati kom kënu me Goldin, ma ka mor menja që kongën e dytë sidomos, e kongën e parë, ky ka pas iniciativë me kënune me to. Kongën e dytë unë, edhe po më duket që ja kemi qillu. Po, po, pa tjetër. Po. Miliona klikime, e pam spotin të tarshojmë edhe në fund të emisionit edhe njerë me po. E kum paramendu që kam u pëlqy, normal, se është kongë që të kënojsh veshën pre fillimit, po kur ka dalë, më rani 24 orë, më kohën e 4 të ankit botën. Po, dhe me thonë me shikushmëri. Zbën pa e harru, pa kalzu ato. E din atë kukuj, që që emisionet tona në video, dilke e para Gjermanie, e para në Zvicër, e dyta në Austri, emisionet e prallës në atë ko, e 12 në botë. Konga këtënve, në trendi, aty ku dalin video të mërënda natës që kanë rritje, ka dalë e para në Gjermani, e para në Zvicër, e dyta në Austri, që fësë që më gabim, e 4 në botë. Qatë shumë që u kliku. Shtu që në sohabit, kur të vjenë, Sonit mersi ato këngëtarë të tjerë që po merr edhe vetë ku të shohim të bëhet duhet me një Michael Jackson. Më valon të shakon pak më erë. Që sa mbrapa e mjetën me Michael Jacksonin. Michael Jacksoni kur u det. Që s'kam lidh. Ma te ka dhe, ka e taj me... Falimderit shumë, sukses edhe ma te... Falimderit, falimderit edhe juve. Falimderit, do t'a përpondoj me një kongë. Falimderit, mirë roma ti. Do t'a përpondoj me një kongë të botrintit. Hadë.
Ka qke person të agjerus të ndëruar të besimit islam, një sëfër të kanshem dhe një agjerim të let për ditve në vim. E ju, popull pa qeveri, inshallah shumë shpet një qeveri të mirë të paq. Kini mandë se veç filloj fushata për 10 dit, vendos një kuj doni mjaqit votet. Natë një mirë. Shumë ishose